mëngjes të gjithëve, ju uroj një ditë të mbar këtë kësaj ditë të mërkurë datës 30 korrik. Jemi në ditën e parafundit të muajit korrik, në fakt data 30, po ashtu po vim fund. Një muaj që do të ishte relativisht i nxehtë, por me sa duket një verë përtej parashikimeve, edhe pse tha në fakt që përpara se vinte vera do të kishte një sezon shumë të nxehtë, shumë të thatë në fakt. Edhe sot të paktën në kryeqytet edhe gjatë vjes bregdetare pjesës çfarë jemi deti Adriatik, jemi me mot jo të mirë, jo të këndshëm, mendohet se të ketë vranë sira për gjatë orëve në vazhdim të tek-tuk dhe ndonjë rreshtje shiu. Gjithsesi, neve sot jemi së bashku në këtë mëngjes informativ i cili do të sjellë orën e parë me shumë informacione. Do të fillojmë në këto momente me shtypin e ditës me portalin uranews.tv e më pas do të vazhdojmë rubrikat e përditshme, por edhe me linjën e shqetësimeve. Si fillim, të ndjekim siglën dhe të shikojmë së bashku se çfarë sot do të komentohet në shtypin e ditës. Meqense i lexojmë goxha herët, le të fillojmë t'i prekim me detajet e gjithë titujt e gazetave vetëm pas siglës. Do të shkojmë në leximin e shtypit të ditës të mëngjesit të sotëm në Mëngjes Express për të përcjellë pikërisht të kryesorë të gazetave më kryesore të cilat publikohen në vend, por edhe të portalit oranews.tv. Vjedhja e thesarit Banka e Shqipërisë bën inventarin, mungojnë 713 milion lekë. Gjithë ditë, 6 ditë pas vjedhjes së thesarit të Bankës së Shqipërisë, së Këshillit mbikëqyrës, bën ditës së vlera monetare munguar është 713 milion lekë, prej të cilave 143 milion lekë para e nxjerrë në qarkullim për t'u asgjësuar. Vjedhja e 6 milionë dollarëve prokuroria i ngrin në llogarinë gjithë fisit Ardian Bitrit. Uzimi i Bashës për zgjedhjet në PD, drejtorët e Bashkisë së Tiranës që kanë ambicie të japin dorëheqjen. I LDKP-ja gjykata kushtetuese rrezon në Nishanin, nuk u arrit korumi në votim. Shoqata e komunave propozon ndarje të re, të bëhen 89 njësi vendore. Është martuar edhe beqare, problemet me gjitha lënë të smurën pa pension prej 30 vjetësh. Të njohim Shqipërinë, Tirana, turizmi nis këtu. Video lajm, Armiri i Thirrjes Tahirit na mbron nga armiku Osaj Mirë Efendi. Armir Shkurti, moderator i emisionit Alarm në Ora News, në solidaritet me gazetarin Gentian Bella, i bëri apel ministrit të Brendshëm të zbardhë autorët. Vlorë, persona të armatosur grabisin kazinon, kapet një nga autorët. Vlorë, digjet për herë të dytë makina e gazetarit të Ora News, Gentian Bellaj. Zbulutet grupi i rebelve Doshi Andreu të entën votojmë reformën territoriale. Grabitje në Dibërën e Madhe, vritet hajduti shqiptar, mbyllet vendkalimi, kufitar me Shqiprinë. Disa personat armatosur kanë hyrë për të grabitur një argjendari në qendër të Tibrës së Madhe në Maqedoni dhe gjatë një shkëmbimi zjarre përtohet se ka vdekur një dhe dy të plagosur. Laçë, makina përplas dy fëmijë dërgohen rënd në spitalin ushtarak. Dy makinë të moshës 12 dhe 13 janë aksidentuar në aksin rrugor Laçë-Mamullës së zonës njohur si Sanxhak. Gjëra kanë ndodhur në mbrëmjen e ditës së djeshme rreth orës 20. Reforma territoriale. Partitë kanë mundësinë ta miratojnë me konsensus sipas koalicionit të vëzhguesve vendor. Në mes të ditës bën plazh nudo në gjirin e Larzit. Ngjarja ka ndodhur në zonën turistike gjirit Larzit të komunës Ishëm, ku një 33 vjeçar blahej në det i zhveshur plotësisht. Shehu dhunë si në parlament që prej azemit të shkret, qeveria e nisi me këmbën e majtë. Atë Nikola Marku i përgjigje dashë me Maqedoninë më lidhë arsimi im si prift. Vjedhja e 6 milionë dollarve, bushati prokuroria të biqyr, ata që janë në krye. Berisha Himara nuk e vendosë kokdhima me antishqiptarin Piro Dhima. Bari arestohet 61 vjeçari shqiptar, jas i fshehu drogën në Sarbator. Berisha në 300 ditë asnjë tullë në xhaminë e madhe, besimtarët të protestojnë. Nesër mbyllet, pra sot mbyllet tuneli i Krabës, hapet më 15 gusht. Kruja zgjesua 1502 rënj kanabis në 17 parcela. Shkodër, atentat me armë zjarri plagoset 23 vjeçari. Diploma fiktive Nikola, rishikim licencave të shkollave të mesme part-time. Shëngjin padi i kryekomunarit Kaçe, plazhin publik ja dha privatit. Mesazhi nga hanet e Valbonës, mos u nisni për në mal me kostumet
që shkoni në Dasëm. Qes Gjiknuri, Berisha pagoj lëbuesit e Patton Box, jo zyrën avokatore të hetohet. Aksident në Baldush për mbyset kamioni, shpëton në familja. Për e kligjeri, garda nuk të shkrijet për ndryshon emri, negociata Tahiri Didi Spao. Të ishtë në gjitha informacionet të cilat i gjemë në faqen oranews.tv, ndërko Ora Sport, Mustafi, futbolisti më bëri futbolist më për Gjermania ndaj zjolla të luaj me Tal Napoli kërkon shërbimet e Fellainit. William prova të mjaftueshme për krime kundër njerëzimit nga rajoni, deklarata e plotë e prokurorit. BE shton sanksionet ndaj Rusisë se përfshi edhe biznesmen të afërt me Putin. Këto ishin lajmet nga Bota, ndërkohë të gjitha informacionet e tjera nga Showbiz Lifestyle, shëndetësi, teknologji, emisionet apo diçka tjetër gjeni në portalin oranews.tv. Do shkruajmë titull kryesor të gazetës shqiptare për të parë pikërisht çfarë shkruhet në faqen e parë të kësaj gazete. Rishikim legalizimeve lame në sit dosjet e 2013-s. Ndërtimet palejes kualifikohen 260 objekte e parat kthehen mbrapsht. Drejtori i Luiznit do shqyrtohen 45.000 dosje që nga 1 janari i vitit kaluar për parësi legalizimit të banesave të emigrantëve që kthehen në atë. Vjedhja e e-maili përpunojësit e Bankës Shqipërisë, këshilli i mbikëqyrës mungojnë 7 milion dollar, 1.4 ishin për asgjësim. Mos e diskutoni as jashtë as brenda. Në faqen 5 është ky informacion përse përket Bankës Shqipërisë në ngjarjes së ndodhur. Renis Gjoka, planet muzikore hitet bëhen edhe në dimër, suplement nga Summer Pages. Dosja e sigurimit të 46-të nja emrat e aktivistëve antikomunist në Tiranë në faqen 10 e në faqen 11 u organizuan dhe vajza me qarqaf. Përgjigje gafës kam gjak shqiptari Shëbat Nikola Marku Macedonas kleriku lind e rrit në Elbasan në faqen 17. Opinioni ditës nga Ilir Kalemaj, parime dhe propozime të primacisë ekonomike. Opinioni ditës po ashtu, Himara një komunë si të tjerat. Negociata në partitë të rriqen të pakënaqurit në PS votojnë të gjitha ligjet. Universiteti i Sigurisë plani për zbatim nga shtatori 2014. Klara Kodra, kadare, kritik e pa drejt, por Jurgaqi u nxitua kritikja, vepra gjykohet në kohë. Një qytetar kryesor të gazetës shqiptare, do të shkojmë tek një tjetër e përditshme në këtë moment, do të ndalemi me gazetën Koha Jon, të shkojmë titullin e saj kryesor. Si titull i madh, Ardiani i bankës, dyshime të mëdha dalin nga hetimi se mundet që shumat e milionave të eurove kanë ikur jashtë shtetit dhe nuk janë luajtur në kazino, në faqen 3. Akte kriminale ndaj gazetarit të Ora News Gentian Bellaj, vlorë në faqen 9. Intervista Atalanta Kërçyku, bukuroshja shqiptare që triumfoi në Kroaci. Miss International Automoto në Kroaci rrëfen eksperiencën e saj në këtë garë lokomtare si arriti të bëjë pjesë e këtij konkursi, si dhe ambicet e saj për të ardhmen. Opinion në Piro Dimasin, dalin territoriale dhe çështjen çame, kamera sportive dhe komentatorët e saj të sotëm. Zbutet grupi i rebelve, Doshi, Andreu të entën votojnë reformën territoriale. Konflikti Hamas është problemi, demilitarizimi dhe është zgjidhja në faqen 15. Shanset dhe sfidat e financimit të projekteve energjetike në Shqipëri, projektet në faqen 5. Ministria Gjermeni premtuam dhe e mbajtën fjalën për legalizime falas. Opozita kreu i PD-s basha politika ekonomike e mazhorancës shkatëruese. Speciale lojrat e fatit Korça si Las Vegas i në faqen 8. Speciale, po ashtu gjithçka që tregojnë yjet për të lindurit e shenjave të gafores dhe Luanit. Turqisë zëvendës kryeministri gratë nuk duhet të qeshin në publik. Futboll, Ivan Rakitic, Barcelona nuk është vetëm Messi në faqen 23. Ishtë një të kërësor të gazetës Koha Jon, të shojnë së bashku një tjetë përdiqme është gazeta Dita. A është vrasi i gjindit, disa pyetje, pas një artikuli. Mi e bisetë një grupi i prokurorësh me Jaho Mullosmanin pas intervistës e ti në 13 korik në Dita. A është i vërtet lajmë botuar ditën e tjeshme në një të përdiqme që një grup prokurorësh kanë takuar Jaho Mullosmanin në Burel, për çfarë kanë folur, cila pjesë e intervistës së dënuarit për jetë për vrasin e Ajdarit i kanë ngacmuar, dhe pse cili është personi i tretë
I vrarë 3 muaj më parë, emri I cilit u lakua për pas rihapjes së dosjes gjindi, dhjetorin e kaluar, në faqen 5. E vërteta ime për dosjen si u bëra deputet, intervista Arben Doka flet deputeti akuzuar nga PD pas incidentit Trazimiri. Skandali Fullani, Qeveria dhe Qeveria e Re në faqen 6 dhe 7 nga PD Islami bllokohen kamerat Banka Shqipërisë janë vjedhur 713 milion. Gjyqi I Nexhmies, dëshmia e Ramiz Alisa e Kurani Saj dhe Manush Myftijut pas 9 ditave shqiptare në faqen 14-15. Opinione, funerali I Tiranës si kryeqytet, mbi 300 ekran, dhun, tru nga Kosta Bajraba. 102 vjetori I flamurit, Roko, mënyra e gorës për të treguar se si nuk harrohen ata që luftuan. Intervist nga Arben Roko. Ishtë të kërësor të gazetës së dita, të shohim një tjetër përdiqme, kësa herë do të ndalim me gazetën Mapo. Rikthehet Gramoz Ruçi si u bindë grupi I të revoltuarve. Pra pasqyra politike zbuten konfliktet në PS. Kreu I grupit të PS-s, Gramoz Ruçi ka pritur një nga një në zyrë, 5 deputete pakënaqur në pranit e tavlan të balës. Kthehen në kuvënd dhe premtojnë se do të votojnë ligjet me shumisët të sulsuar. Tom Doshi u qëndroj kritikave për Tahirin, por nuk kërkoj reagimin e ti. Profil Gramoz Ruçi, eminenca grit të pakteve të vështira në PS në faqen 4. Basha na dhëmb kjo situatë e mbarsur me rreziqe të mëdha, po do të rryes për ekonominë. Shqiptarët grabisin 18 kg arë në dibër të madhe, një I vrarë. Lame anullim për 60.000 kalime pronësie, bllokohen legalizimet e janar tetorit 2013. Banka Shqipërisë mbyll inventarin e skandalit, mungojnë në thesar 713 milion lek të reja. Deputetët rrëzojnë shkrirjen e gardës të ndryshojë vetëm emri Tahiri në zyrën e Braos. Aurel Plasari ikën pas 16 vitesh nga biblioteka kombëtare në faqen 15. Afër dhe larg Williamson kemi prova për të krime kundër njerëzimit, por jo për trafik organesh nga UÇK. Të ishtë një kërësor të gazetës Mapo, të shikojmë një tjetër përdiqme, jemi me gazetën në Shekulli, e cila sjellë se krye artikull, deputet e PS-s të rishet nga bojkoti, do të votojnë projekt ligjet në seancën në parlamentare. Rebelët votojnë pro qeverisë. Sot mbledhja e PS-s, nesër vota për reformën territoriale dhe drejtsinë, bien aludimet për ftohje me kryeministrin, kalojnë pa rezerva projekt ligjin e policisë së shtetit në faqen 6 dhe 7. Inventari I Bankës së Shqipërisë u zhduk 713 milion lek grabitja e thesarit, dalin shifrat e para zyrtare të vjedhjes së parave në degën e thesarit, u zhdukën 713 milion lek, ndërto 143 milion që do të azgjësoheshin, banka zbulon në mekanizmin në faqen 10 dhe në faqen 11. Kuvënd garda nuk shkrijet, kalon ligji policisë debatet e plota në komision. Malsi e madhe plagoset në prit inspektori rendit I komisariatit të Koplikut. Opinion, sfidat e Sarandës pas ndarjes së re territoriale. Vlorë, polici përleshet me grabicin e kazinos së fati shmangë tragedin. Vendimi gjykata kushtetuese rrëzon ankesën e Nishanit për Zana Xhukën. Lindita Nikola ishte 120 libra rishikim licencave të shkollave. Dibër e madhe, grabitje horror, një I vdekur dhe dy të plagosur. Koço Mati, ortoped, pacienti më akuzoi se I humba këmbën, tani ka të dyja në faqen 12 dhe 13. Pas gazetës Shekulli do të shikojmë një tjetër përditshme është gazeta Standard. Me dyert të mbyllura zbardhe negociatat, Garda I shpëton shkrirjes byroja e hetimit konsensus, 12 vota pro, variantit të dytë për Gardën e Republikës, Brao, Felaj dhe Muçmata kundër. Flasin ekspertët, bankat zgjidhin në qesen për kredit, lehtësohen kushtet për individet dhe bizneset. Në faqen 10. Vjedhja e 700 milionëve në Bankën e Shqipërisë, prokuroria bllokon llogaritë bankare të 20 familjeve të arrestuarve. Majzoni një I vdekur dhe 4 plagosur, 2 pra e dutve shqiptar, del nudë në plash, policia I vëpra nga 33 vjeqarit. Mosdurimi temperaturave të larta ka quar të dyrve të policisë një pësuas 33 vjeqar në durës në gjarja e ndollur në gjirin e lajcit. Letra 1955-ës 6.000 shqiptar të aratisur në Jugoslavi, peng të vizave për Amerikë në faqen 18 dhe 19.
300 ditë përfaqësuese të biznesit, qeveria goditi besimin e investitorëve, biznesi i vogël drejt falimentimit. Debatën e kuvend të PD-LSI, PS-LSI, më falni, përplasen në përsigurin draftin nesër në seancë. Rikthehet formularja 3 shifra alarmuese mësuesit ngeli në provimin e shtetit. Instat është përthen importi, rritet 27.5% deficiti tregtar. Zbardhjet të usimi i bashës kualifikohen nga gara drejtorët e bashkive që nuk janë në dorëhequr. Financa ime, emigrantët, procedura për qënë pjesë e skemës e pensioneve në Shqipëri, leku arrinë në nivelin më të lartë, në faqen 13 dhe në faqen 17. Të shikojmë pas gazetës Standard të tjera të përditshme, jemi pikërisht me gazetën Tema. Janë vjedhur 713 milion lek, Banka Shqipërisë në hetim të gjitha afërmit e të arrestuarve në faqen 10 dhe në faqen 11. Doshi, vot pro territoriales dhe ligjeve të tjera rezerva për Tahirin. Zgjedhja me mirëkuptim mes Shezit dhe qeverisë Iknuri, Berisha pengoi lobuesit jo zyrën avokatore. Legalizime 45.000 dosje duhen ribërë. Procedim penal ndaj kreut të komunës Shëngjin reagon Kaçaj në faqen 10 të Williamson, ka prova të mjaftueshme për krime kundër njerëzimit në faqen 12. Antena brenda familjes, fullan i shqetësuar mos vër doktorin në siklet. Bledi Mane, guvernator Artian Fullani në faqen 8. Keqpërdorimi patriotik i laboris në faqen 89, Adam Hochschild, marzi koloniale, vetë prasje europiane në faqen 9. Pas gazetës Tema, le të shikojmë një tjetër përditshme, jemi me gazetën Tirana Observer, është një tjetër përditshme e cila sjell si kryeartikull Banka e Shqipërisë ja se si janë vjedhur 713 milion në lek. Dyshime për transaksione financiare bllokojnë llogaritë e 20 familjarëve të Ardian në Bitraj. Artan Lame, legalizime 45.000 dosje do të bëhen nga e para në faqen 5, shkakimi Zana Gjukës, kushtetuese e rëzonë në Nishanin. Rama Bin, deputete rebel, do votojnë pro reformës teritoriale. Tahir negociata me Brown për gardën, ku vëndi mund të votoj për shkrirjen. Si u zhdukën dy djemë të Muharrem Bajraktarit nga Petrit Palushi, speciale dhe teori konspirative rreth lindjes së mesme. Nga Petro Marko, i mara është dhe mbetet shqiptare. Damian Gjiknuri, çmimi i energjisë së Shqipëria në impresionin e ndërkombëtarëve. Kanë dhënë diploma fiktive Nikola, do mbyllin disa shkolla private. Bashkë ekonomia është në ditën e saj më të zezë, analiza e Partisë Demokratike. Rama Bin, deputetë rebel, do votojnë pro reformës teritoriale. Tahiri, negociata me Brown për gardën, ku vëndi mund të votoj për shkrirje. Studimi femrat më të prekura nga sindroma Alzheimer. Pas gazetës Tirana Observer, shkojmë në gazetën Telegraf, le të shikojmë se çfarë shkruhet në faqen e parë të kësaj gazete. Fakte që vërtetojnë dështimin e 300 ditëve të Sajmir Tahirit, analiza krimit droga dhe trafiqit kanë gjetur shtreh në errësirën që u ka krijuar vetë Ministria e Brendshme, politikat e saj klientelistë. Segmentet e inkriminuara dhe show mediatik i Tahirit po zhysin vendin çdo ditë në kaos. Ja njësit që u përzgjodhën nga kryevendori për të shtuar 61 bashkive, ISSH-ja lista re me 160 emra që është llogaritur pensioni pleqërisë dhe i suplementar, ju tregoj sfidat e infektologjisë shqiptare dhe pagesat fiktive të specializuar, specializantëve. Presidenti i Federatës së Notit, Agim Qiraku, strategjia jo, masivitet dhe cilësi. Flasin kampionët e trekorët ndërkombëtare, garanci për një përfaqësim dinjitos në aktivitetet ndërkombëtare. Kritika e Ramiz Alis dhe fjalët e Kadares, flet Agim Gjakova, pas romanit asnjë nga shokut nuk më erdhi në varrimin e nënës. Klanat që përplasën Agollën, Gjevair Spajion dhe të pathanat e Ndrek Lucës. Telegrafi rrethëve, Elbasan është erë përheqje nga asistenca të 1200 personave. Arben Duka, sot me titullin qytetar deri i Gjirokastrës. Pas gazetës Telegraf, le të shikojmë një tjetër përditshme, por do të kalojmë të përditshme të cilat vinë si publikime të partive politike. Jemi me gazetën Linja Demokratike, si u kthye gangot në langot, të fortë PS-s pengi dosjet e krimeve të tyre. Rama i kërcënoi se në rast se do të votojnë kundër, do t'u hapë dosjet. Ekonomia në pikjat, biznesi po trajtohemi si armiq. Vrasja e investimeve dhe konsumit pasojë koburës
fiskale të buxhetit, një apel ndërkombëtarëve mos u rrisni borxhi shqiptarëve, shifrat e progresimit të gjendjes ekonomike të vendit. ZMK padit në prokurori Koçën për tendera 700 milion lek. Vlor i vjet flaka makinës gazetarit nga bandat e qeverisë në faqen 10. Kemi funduar me titullin Erilina Demokratike, do shikojmë titullin titull kryesor të gazetës Integrimi që vjen si publikim i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Reforma territoriale, majoranca votua që ta realizojë këtë reformë jetike për shqiptarët. Intervista flet nën kryetari i LSI-s Ylli Manjani, procesi ishte profesional dhe transparent në faqen 2 dhe në faqen 3. Dashamir Xhika rritëm sigurinë dhe standardet në rrugë dhe ulëm numrin e aksidenteve. Intervista drejtori i përgjithshëm i rrugëve. Fakti i përbashkët i Izraelit dhe Palestinës nga Roger Cohen dhe New York Times. Delegacion i Izraelit në Lezhë për investime, rritje e bashkëpunimit në bujqësi, turizëm dhe teknologji. Ambasadori David Cohen viziton bashkinë e Lezhës, takim me kryebashkiakun Viktor Tushaj. Raporti Instat për qershorin ekspertët u rritën me 8.2 peshën kryesore e mban biznesi fason. Dashë për lirinë e fesë në botë, qeveria shqiptare dhe legislacionin mbrojnë diversitetin e fesë. Komisioni për politikën e jashtme miratohet marrëveshja me Gjermaninë për mbrojtjen e liçenit të Shkodrës. Miratohet projekt ligje për policinë e shtetit, Barnat dhe Çezin. Këtë ishte titulli kryesor të gazetës Integrimi, do shikojmë në gazetën e fundit, është gazeta Gol për të parë pikërisht titull sportiv. Idriza i vishet bardhë dhe blu e Don Hasani kalon te Kukuksi. Zeqiri shokon në flamurtari largohet nga klubi Vlonjat. Në faqen 2, Vlonjatët janë pranë firmës me Shkodran Metaj, flamurtari në faqen 2. Përfundon Makthi, Tevezit i rëmbejnë të ati në Argentinë e lënë të lirë për 20.000 euro. Dinastia këta Keta shton edhe një tjetër titull në palmares kickbox në faqen 2. Plas lufta të Borussia Dortmund për Marco Reus, një luftë e brendshme po duket se po vlon në gjirin e verzimve në faqen 2. Ishte titull kryesor të gazetës Gol, me të cilën kemi mbërritur në fund të leximit të shtypit ditës këtë mëngjes të sotëm në Mëngjes Express për datën 30 korrik. I takojmë pas pak, pas të keni ndjekur rubrika dhe të vi koha për qenë në linjën e shqetësimeve. Në kolonin britanike të Virginias filloi punimet asambleja e parë legjislative në Amerikë. Takimi u mbajt në një kishë të vjetër në Jamestown, në bazë të së drejtës që i jepte karta mbretërore e kompanisë së Virginias me seli në Londër. Asambleja e quajtur Dhoma e përfaqësues dhe përbëhej nga guvernatorin mbretëror, 6 persona të emëruar prej tij dhe 30 përfaqësues të zgjedhur nga plantacionet e kolonisë. Eduard Leopold von Bismarck, vdiq më 30 korrik, 1998. Ishte një mbështetës i Prusisë dhe Gjermanisë në shekullin e 9. Si kryeministri i Prusisë në vitet 1862-1890, ai kishte për qëllim bashkimin e Gjermanisë. Prej vitit 1867 ai ishte kancelari i Konfederatës Gjermane Veriore, ku formua perandoria gjermane për herë të parë me 1871-shin. Ai shërbeu si kancelari i saj i parë. Si kancelar Bismarku pati rol të rëndësishëm në qeverinë gjermane dhe pati ndikim të madh në politikën e jashtme gjermane, jo vetëm gjatë kohës si kancelar, por edhe pasi i skadoi mandatin. Thank you.
Arnold Schwarzenegger lindi më 30 korrik 1947 në Taipei, Graz të Austrisë, është aktor dhe guvernator nga SBA. U rrit në një fshat të vogël të Austrisë, ku filloi edhe sportin e bodybuilding si diçka fitimprurëse. Ai filloi ushtrinë kur ishte 18 vjeç në vitin 1965. Më 26 prill 1986 u martua me Maria Shriver dhe ka 4 fëmijë. Gruaja e tij është mbesa ish presidentit John Kennedy dhe senatorëve Robert Kennedy dhe Ted Kennedy. Korrik 1973, në një rrugë të pjerë të San Franciscos, në Kaliforni, u bë prova e vagonit të parë me kabël në botë. U shpiksi këtij mjeti Andrew Halliday dha sinjali që vagoni me kabël të fillonte zbritjen atë pjesë të rrugës së pjerët, Clay Street Hill, drejtuesi i tij trembur u hodh nga vagoni. Zoti Halliday hipi në vagon, mori drejtimin e tij dhe zbriti vagonin poshtë kodrës pa vështirësi. Jemi sërish transmetimin tonë të drejt për drejt të Mëngjes Express. Tashmë do të jemi gati për të pritur të gjitha telefonatat tuaja në linjën e shqetësimeve, për që janë pjesë e raportimeve të ndryshme për problemet të cilat keni dëshirë ti i tregoni gjatë kësaj rubrike në programin tonë. Deri dhe orës 6:55 minuta do të jemi së bashku ndaj ju pres në 04-234-7577, është numri i telefonit fiks. Kemi telefonatën e parë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Unë kisha një thirrje, doja të bëja një thirrje të grave të Shqipërisë. Po? Me gjithë muaj gusht, është muaj i sensibilizimit kundër kancerit të grave. Mm-hmm. Të grave. Edhe doja të bëja një thirrje që mos të trembem si puna ime, që kisha një kutu të vogël në gjoks, mm-hmm. edhe vajta të spitali i Gjeja, në vend që të kurosha nga kjo, më adon tragike dhe më thanë që ke shumë shumë të keqe edhe që prej asaj dite, mm-hmm. unë vajta të spitali i Gjeja, ma hoqin gjoksin komplet, dhe fa të jështë që kur mos të trembem, të bëhen trimresha dhe ta kejnë gjoksin. Me një putë të vogël, unë e kam gëllur e gjymë tuar, sepse doktori i Gjes e lidon një dhe dëndë e plajsh në spitalet e botës, mm-hmm. dhe lahesh me parate një nja, edhe unë kam gëllur e gjymëtuar që prej asaj dite, unë nuk kam përdojë asë një aspirin, dhe jam trimresh, s'kam asë një smund më të vogël. Je, pra ndaj duha të bëjnë firje, kur më shkojnë të doktor spitali i Gjeja, dhe bëjnë firje ministrit i Lebita, ta mbyllin urgentisht atë spital, se e spitali me i korruptuar për lek të mashtrojnë të gjenjen dhe të thonë që kësë mundje të keqe. Ndërkoj që unë jam shumë, së bëjnë jasë një lartë që të jasë e dite, pra ndaj, grata dëgjojnë të fjallime, jo Shqipria, pa gjithë bota ta dëgjojnë mendimin dhe të fjallime. Po fjallë që po ju se mund. Kam një pytje. Falenderit. Të lutem, kam një pytje për juve. A keni ngritur juve, pra, si shqetësim faktin që juve keni marrë një mjekim të gabuar si pas jush? E kam ngritur, kam bërë një bised me ta edhe tërë nuk të kthejnë asë një përgjigje. Po rrinë koku se janë ma shtrusa edhe ma ka me ju gjoksin kotë. Më kalen... Gjise si zonjë jo, më dëgjo, nuk është se juve do të bëni denoncimit të ata. Ju denoncimit do të bëni, më falë, zonjë, edhe njëherë të lutëm. Përsa i përket, asaj që farë po thonë juve, është sikur juve
të keni marrë një mjekim të gabuar. Dhe normalisht në këtë rast është i dënueshëm me ligj, sepse është një vepër penale. Ndaj unë do doja që juve këtë gjë që ju ka ndodhur mos ta lini me komunikim që mund të keni me spitalin, por të ngrini këtë çështje pranë prokurorisë, të bëni një kërkesë me shkrim për të vërtetuar se çfarë ka ndodhur. Këdo jep ngjyç fëmijën tim që ishte shumë i vogël që ka lidhje, ju do hidhni institucionin, ju do hidhni spitalin, nuk do hidhni fëmijën tuaj. Më futën si dele në spital, edhe më shtruan, më morën 4 milionë dhe kam ngelur çyrike për jetë. Po pra, po juve duhet të bëni këtë procedurë që them unë, sepse gjithsesi ata të ngrenë as kokën të kthejnë një përgjigje që pse më hoqë këtë gjoks me kuçën të vogël. Sa ajo skisa asnjë, më mëson të ja asnjë aspirina. Asnjë kohë më zgjë kështu. Gjithsesi të thash, unë po ta përsëris, juve nuk do hidhni personin, ju do hidhni spitalin, ë? Më kupton që ju ka marrë përsipër sepse fundi i fundit personi në këtë rast përfaqëson një institucion që spitali. Spitali futi në rreth fëmijën tim të vogël, sa atë gjë më mashtroi. Mua s'më pyeti fare. Do më thënë do bëhem hasëm me fëmijën tim. Se im shoqë ndodhesh aty për momentin dhe ata më mashtruan. Fan 4 ditë jetë ke. Ndërsko që unë një zonje madhe edhe vëzdejnë asë një aspirin, më gënjën nga kuqër, më këfrën tragike dhe më lanë që rrëke për jetë, pa të gjojë shumë një gratë e Shqipërisë, që spitali i vetë duhet të mbyllet urgentisht, pa të gjojë një fare këtë fjallë. Një rupashin... Falemderit, të përshëndesun, të tëftoj jemi pritur sajrë të doni pa tjetër, por gjithësi ka një rrugë legale që mund të ndiqet në këtë lloj rasti, çfarë është e vërteta. Edhe pse në fakt mundet që t'i heqin përgjegjësinë vetes këto institucione duke firmosur ta afërmit apo vetë juve duke hequr çfarë lloj përgjegjësie nga vetja. Gjithsesi të mirpresim një tjetër telefonat 04-234-7577 është numri i telefonit fiks për të qenë në pjesë e linjës së shqetësimeve edhe raportime të ndryshme. U mohon vjen shumë keq për rastin që kemi hapur sot këtë program për rastin e zonjës së sapo telefonoi. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Po mirë se. Jam një fitotarin nga Vlora. Po. Ka shërbim, po pri. Kam 3 muaj po merrem institucionet e Vlorës. Që nga prefektura bashkëtave, inspektorat e timit edisi, drejtoria e ujrave dhe e pyrje, prefektura, është një absurd i madh, do të thotë. Mhm. Kemi bërë një peticion si zonë. Jemi e ishtë në marja bonifikimit Vlorë, është hapur një fabrikë të peshkëm dinish, asë në një distancë 7 metra. Gjitha familje, punëtojnë familjet, e ishtë punëtojnë të bonifikimit. Gjithë janë e kanë privatizuar objektet dhe kanë të në familje. Në këpëton? Kemi bërë pendicione në të gjitha këtë të si përmëndura, dhe nuk nga kveta asë një lojë përgjigje. Që në gurin e pa që kjo ka fabrika e hedhur. Po pra, edhe njëherë, pra njëherë është kjo, kjo është një fabrike cila ka egzistuar që më herët? Është një fabrike që ka 3 muaj, që është investuar guri parë, dhe ka një javë që është mëtu. Po pra, dhe më dhe nuk është se ka egzistuar më për para, është ndërtuar tani? Jo. Dhe qëfar përdojnë të fabrikë? Kjo prej që këmbinë. A shtak me do nga familje të ku jetojnë. Pra ndaj duham nga nga një fëmirë që të vijë një kamer këtu të filmoj, me gjitha to institucione ku ne këti për ankesa. Në qëfar lagje ndodhet zonjë dhe njerë? Me gjithë në publik, lagja kushtimi rruga Vasil Puka. Është zonë e banuar. Zonë e urbanizuar dhe emiratuar nga fshiu i qarku. E kuptova. Mi gjithësi, unë do komunikoj me gazetarin që kemi në Vlorë për të reguar më shumë përse për këtë sanqarje. Po të kemi jashtë mase, kemi që në orën gjashtë a fabrikës vë në punë, deri në orën 10 e gjithë në tush terrorizim. Po të lutëm, zonë, nëse është e mundur, juve keni besoj quna gocat e reja, mund të më nisin disa foto urgjente në përmjet Facebookut, mund të më nisin në këto momente? Në këto momente... Po, mund të shkrepin me celular në dhe mund të mi nisin direkt në Facebook, më Mëngjes Express është shkruar më poshtë. Përti, më e në Facebookut. Po, mund të mi nisin disa foto sa për ti publikuar në këto momente që në me flasë. Komplet, edhe zhurmën që në këto momente fabrika po puno. Nuk dëgjohet në fakt në telefon, në përmjet telefon nuk është se ndjehet. Gjithsesi, nëse është e mundur, mund të bëni disa fotografi të shpejta dhe mund të më nisni përpara se ne vetëm mbarojmë edhe programin që mund ta publikojmë sot. Faleminderit, të përshëndes. Dua nga ana juaj. Dua nga ana juaj
Të lutem, një kamerë të vitin. Neve kemi gazetarin në Vlorë, prandaj po them, në momentin e parë që ai do jetë kohë për të zuar dhe njerëzit do të bëjnë telefon. Pamëra për ta njoftuar për sa për këtë gjë. Por ishte e këndshme që kur ju keni rast në të cilat ndodhin në moment, mundet të na sillni si në Facebook Mëngjes Express, keni të shkruar gjithkohës në ekran, del në këtë moment Mëngjes Express EZ për SS dhe mundet ministri aty direkt, mund t'i publikoni aty në faqe dhe patjetër neve do t'i publikojmë dhe do t'i nxjerrim në faqe për gjithë ju. Të presim një telefonat 04-234-577. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po, përshëndetje. Po, nga telefonon, zotëri? Unë jam një qytetar nga Korça. Po, mirë se erdhën. Mirë se ju gjeta. Po, të dëgjoj. Ju falenderoj për emisionin. Kini një emision të paparë. Tashi unë dëgjoj, jam një qytetar nga Korça dhe kam punuar për 20 vjetë në nërmarjen pyjore Korçë. Si unë, janë pushuar dhe 20 të tjerë që këtej. Pushimin e kemi marrë më... Në fletën e lirimit e kemi marrë më 2 prill të vitit 2014. Në fakt, ishim pushuar që në 21 shkurt 2014. O, dhe nuk me një rogat. Qatë saj periude... Po... Kemi qenë në punë të tërë. Po, dhe nuk meni rogët, pra. Po, dhe që ndodhi, personeli që futën këta më 2 prill, kanë marë rogën nga data 21. Një shkurt. Sa ishte? Duke qenë që kanë hyrë në 2 prill në punë, dhe kanë marë që më 21 shkurt të rogën. Të shqip, si mund ta bëj, mund ta verifikoni nga këtë, këtë keni shumë të lehtë ta bëni në këtë mënyrë. Ju vetë nisni një letër drejt kryeministrisë. Të vini me bash gjithë personat që janë hequr nga puna. Të vini në kontroll, të vini në ta çoni këtë çështje pranë vëmendjes të kryeministrit dhe shikoni që të merret vetë institucioni me institucionin. Sepse normalisht thirrjet aty dha zotëri, unë prandaj e dija situatën kur ju po më tregonit dhe prandaj u thash e dija këtë problem me rrogave, kanë ndodhur në disa vende në fakt që janë raportuar dhe që me sa duket nuk japin asnjë lloj zgjidhje. Unë për mendimin tim, meqense ju jeni goxha të prekur, vjeni në dijen e kryeministrit për sa përket kësaj ngjarje dhe prisni një përgjigje pra se si mund të jepet një zgjidhje. Fundja ju jeni disa veta që e verifikoni dhe e vërtetoni që juve keni qëndruar në punë deri në prill e jo deri në shkurt. Për ato ditë që keni marrë rrogën. Kështu që për mendimin tim, kjo është një zgjidhje e shpejtë edhe një përgjigje e shpejtë që ju vjen nga kryeministria në përgjithësi. Meqense ka të bëjë me institucione. Tetojmë edhe që kemi qenë në punë, edhe në shuarjen e zjarreve kemi marrë pjesë, edhe në një aksion që u organizua aty, edhe jo filmuar ajo në kodrat e Korçës në përgjithësime. Pra ju keni gati 2 muaj që nuk e keni marrë. Urdhëro? Keni gati 2 muaj apo jo që nuk e keni marrë? Po, që nuk e kemi marrë. E kuptova. Kemi marrë pagën. E kanë marrë të tjerë që s'kan. Po pra janë 2 paga dhe i ka përfituar dikush tjetër, e kuptova. Mirë, atëherë unë falenderoj të përshëndes. Bëni këtë letër, neve këtu jemi në program edhe gjatë gushtit, kështu që mundet të na telefononi sërish. Ndërkohë, do të presim telefonatat e radhës 04-274-577. Jemi pak në vonesë sot me telefonata sepse janë ngjarje të cilat kanë kërkuar sqarim. Gjithsesi, të mundohemi të presim sa më shpejt. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, përshëndetje, nga telefon? Përshëndetje, nga rruga Don Bosco të vlasë. Mi se erdhe, po. Këtë një problem me këta tregtarë të rrugës, sa që shesin këtë rrugë, vla. E që pa lishenë që janë po në blokojnë edhe rrugën, pa le tjerat. Këto janë normalisht janë pjesë e lëvizjes këtyre tregtarëve ambulant, është Bashkia e Tiranës zotëri. Vetëm mundësi është që të njoftohet njoftohet policia bashkiake. Me fugon, ju kemi fol 2-3 herë, ata thonë s'kemi sa ju bëjmë. Ju ata kanë çaj bëjnë. Ju s'e kanë çaj bëjnë. Po kshu është vagën ata dy dhe më besi, a disa probleme kemi. Po di më di sinqerisht, po jo vetëm ajo, se janë edhe lokalet. Domethënë ambulantët, bashkë me lokalet që nxjerrin tavolinat tek arrigët në trotuar, njerëzit ecin gjithë në rrugë. A kupton? Po mundej që thuash në një lase, valaj. Unë ja them dhe këshu live, po problemi është se duhet të reagojnë këto institucionet cilat zakonisht i përdorin këto dhe situata që në ko faza zgjedhje është atje se këshu bëhet të të ne, vinë zgjedhje të ashe një vit lirohet dora, komplet. Nese, gjithë sësim. Unë dua që të keni, do më tjeni të lumtur qytetarët, të gëzojnë ato çfarë ja jep ligji, edhe pjesa tjetër e njerëzve që shesin ambulant, ne veskemi çaj bëjmë me para se bie që të bëhet i keq qytetarëve me qytetarin, por në fakt do të bëhet i keq institucionit këtë rast, sepse fundja fundit për këtë çështje ti paguan taksa. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Po mirë se erdhe, nga telefonon? Nga Korça. Po zotëri. Ora, ju lutem shumë, si do veprohet për ne të verë. Erdhi muaj,
ne s'kemi marr parat. Me se do jetojm. Sa mirë i kërkojnë drita tuj telefon. Dhe ai mumja mos na ik në për plazhe neve dhe na le pa lek. Ti ke frikën se të ikën ministrin plazhe në le pa lek? Po mo. Sa i madhe. Po ton mo vla. E kujtoj po sa ditë janë vonuar deri më tani pagat? Po rrogat? Se ke erdhi neve s'kemi marr parat akoma. Po pra sa ditë janë bër? Me qa ditë duhet ta merrni normalisht? Neve zakonisht në 23, 24, 25. Erdhi data 30, neve s'kemi marr parat. Të i kërkojnë në menjëherë ato lekat e dritave. Ori, shas kanë qenë këto parat që janë vjedhur në bank. Ky është 130 milion, se ngjerën pa para pastaj. Ore, kuptoj, por neve komunat i kanë marrë. Komunat i kanë marrë që më datën 19, 20, 18. Neve akoma nuk më kemë. Qyteti brenda jo, ha? Urdo? Qyteti brenda jo, kurse komunat po. Po. E kuptova. Po. Mirë zotëri, unë mua vjen keq në fakt e di pse, sepse ju keni edhe një person i cili ju do të duhet duhet sepse nëse dalin çdo problemi që bie që ka një gërç, duhet të profesionet goxha mirë në pak të ministrinë e Veliaj, domethënë. Por që nuk e di, mbase ju duhet të gjeni kontakte lehtë me zonjën dhe të komunikoni meqense dhe ajo vet vuan ashtu sikur edhe ju invaliditetin. Kështu që mundet të merrni kontakte dhe të shprehni këto shqetësime drejt për drejtë, por me sa duket përfaqësimi është pak i vështirë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, nga telefonon? Telefonoj nga Tirana. Po, mi se. Jam këtu të rruga i Drizdova, ku. Këtu ka e një muaj, po i spastrojë pare ke rrugën. Spastrojë, ta? Në qërë bërën atë bashkis. Le puset atë gjitha të hapra. Kima pusha atë gjithë, pusha të demit. Ska rrën do së mitë. Edhe rruga pa pastrojë, ku gjithë një muaj jam, su nuk e di sa mu. Ndo shta ka që bje shi edhe bashkia me ndo se lajet vetë. Po, jo dhe. Ja, pritë, se nesë do bjeshi prapë, kështu që. Ja, nuk ka kryetar. Jo, nesë do bjeshi, nuk e di unë ka asë ka kryetar, më dhemë që të bjeshi. Jo, edhe tjetër e kisha me të korshë, si fori të një para. Këtë që lekët e dritave e dojë duon. Unë di që këta të bebit nuk paguajnë asë lekët dritave, asë ujë, asë telefon. Jo, paguajnë një marë një përqindje i rëmbursot, jo se nuk i paguajnë. E, me një përqindje marë nuk i paguajnë. Nesë, gjithë se si. Po pasë nga e di... Ata nuk kanë faqë këtë të të... Ai nuk shiko nga e di që është mumja i ministri. Ai është flori i ministri. Mirë, oke, të përshëndes të gjithë mira. Tani në fillë të bëjmë të loj... Nesë, se të kapin një njëherë në momentet atila. Nuk të doja që të vini fare këtë loj debateve, kurse përse për ketë pastrimit të më temë shushu që ka rëshqi se kemi aerin super. Që si aerit dhe pa pare gjithë japonezët që po vinë Tiran, po knaqen, dhe më dhe. Gjithë se si. Do të presi të refran e rras, mirëmëngjes? Halo. Po, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Përshëndetje. Nga telefonon? Nga Malakasta. Po, së drejtë. Po. Esha i problemi i punës që ju kemi ngritu. Gjisa, po? Gjash muaj që s'kemi marrë lekt. Po, mi ju lini punën, ndërkohë dhe bëjnë një denoncimin. Unë ju thash bilet të telefononi do t'japë disa kontakte që mund të lidheni edhe të komunikoni. Normalisht janë kontakte të personave cilët punën në shtetë edhe... Që që do doja që në orën 7 të telefononi dhe të merë një kontakte, që më lidheni me këta njërës të tregoni se si mundet të rrugullohet situata, me që se keni qesh muaj që s'merë një rrugullë. Jeni dy persona, apo jo? Po, dy jemi. E kuptova. Pra na e po them, telefononi pasaj në orën 7, sepse nuk është se mundet të juap numër në transmitim, dhe të komunikoni me personat për parë se si mund të zhvillohet situata juaj. Po. Të përshëndesë të rrojë gjithë mirë. Mirë, të mi presim një telefonat 04-234-757, dy tre telefonatet e fundit cilat mbeten në këto minutë në vazhdimi. Mëngjes, përshëndetje. Mirë mëngjes. Po, nga telefononi? Nga Krasi te Velenës. Po, mirë se edhe. Onime. Po, zëri? Një shqetsim kam për ora njës. Po? Dje në orën 15.55, lajmi fundit, në dibër që bërë një vjedhje. 18 kg flori. Me titra. Po? Shkrujsh. Një persona... Mbi jetën. Dhe katru për gosën. Një persona mbi jetën. Lajmi. Po? E orës 16. Në lajmi del Berisha. Tregun e mora mafia. Posht me titra dhe spikej. Qërë në njëti shkruaj një. Se është gjuna. Jo, di që është gjuna, po mas me se duke të qështë e sezonit verës, më kupton?
Respekte për ju dy. Ka qenë vabdje, të përshëndes. Mirë, nuk e fali faktikisht, sepse gjërat e tjera ndodhin dhe duhet kuptosh në njerë vrulli punës, shpecia e bën që të ngatrojnë dhe në të shkruarin, edhe normalisht kur i rilexojnë, i rishikojnë edhe njerë atë çfarë shkruhet. Çka kanë shkruar, më saktë dhe mund të ketë gabime të tilla. Po ti falenderoj shumë që je shumë i vëmendshëm. Mirë, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Po, nga telefononi? Nga Durrësi. Po, përshëndetje. Jam telefonuar se ne që kemi audio telefonon dhe kënaqemi që fisni mirë dhe bukur aty. Mhm. Edhe ju s'keni çfarë bëni. Tani un kam problemin e atij ligjit 7501. Na bëj qeshit ka marrë disa herë, po më bëj qeshit para disa ditë dhe foli kryeministri. Mm-hmm. Edhe si kur fot dikur në i zonë, më ndi kur ishe që do legalizohën tjiha fukët me që janë ishin dërmaje bukësore me mm-hmm. përdorim ose mm-hmm. prosi dhe kalojnë me hipotekë. Mm-hmm. Tani zdim ku të përpikimi, ku të përplasimi, si do bëjmë hipotekën. Asun se kam shumë ide me thëndërinë, sepse këto janë shumë punë që ditëse, dhe kur flitet për hipoteka e legalizime, është këshu që të vësh duar në kokë, të më thënë, ti kesh me vrapë, se janë shumë të lodhshme. Gjithsesi, interesoni, zotrinë, nëse ju keni një pronë, dhe mund të ta merrni, është për vetëm mos jesh ju të interesoni, ti që shumë, do më dhe, është loj nervash, qëfar është të vërtetë. Ti ke shumë lojnë, dhe më kjo është lojnë nervash, por që nuk është diçka që mundet që të ndihmoj televizioni në këtë aspekt, sepse e para duhet të dalin norma të cilat vinë nga kryeministri, nga qeveria, po nga parlamenti, të cilat ligjet, të cilat do të rregullojnë këtë situatë, sepse ligji 7501 për mua le të hiqet fare, le të kthehemi mbrapsht në vitin 90 kur është bërë edhe të fillojmë nga fillimi se është jetë e pa mundur t'i marrë shpronën dikujt edhe t'a titesosh në këtë farfeje. Gjithsesi, unë shpresoj që ju t'i zgjidhni problemet, sepse është pak vështirë faktikisht. Situatet e 7501-shit janë goxha... Nuk ditë qëfar të thuar, sepse është një ligj që ose jo vetëm ajo, po edhe në përgjithësi çfarë ka ndodhur me ligjet e tokës në Shqipëri janë gjëra të cilat nuk kanë ndodhur as në Kambodxha, kështu që e kuptoni vetë. Kanë qenë interesa më të mëdha se sa ato që mund të flasim neve gjitha lëvizjet që kanë ndodhur në vendin tonë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Po zonjë, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Nga telefonon? Nga Durrësi. Po. Jam një zonjë, kam marrë para ca ditësh prapë. Mhm. Po shqetësimin e vajzës. Mhm. Ma kujtoj që do të thonë? Po, kam vajzën me probleme, kam smuka 8 vjetë. Mhm. Mirë pa jo fëmi inteligente, fëmi gjeni, fëmi kalind, me fjalë fëmi e jashtë zakonshme. Mhm. Mirë po kushtet mundësit, unë nuk e kam. Si është për të diçka të vogël, ju se emision, ju se staf, pa patë mundësi, me më mund të trasë me vajzës, se të kaloj këtë krizë pasën të blejnë e diçka të vogëlë, zonë mundësi ekonomikë nuk kam. Mm-hmm. Zonë, unë mua më kujtoj telefonat që i thatë juve, do më kështë dëshkri që të bëni diçka të ratë, për që ju nuk e keni mundësi në tira tira, por që, pa. Më thëmë drejtën, do më thënë, ajo që farë mundet të bësh, është që ti të kërkosh të tirje, unë asë një nuk e nëzisë do të jashtë dëshirë së gjdo personi për të bërë diçka, kështë që zëri juaj është aji që do të bindë nëse dikush do të ndihmoj apo nuk do të ndihmoj. Ajo çfarë mund bëjmë dhe kjo është. Unë nuk jam tip që dua të nxis di kjo që bëhet ti patjetër sepse ose hajde më kupto drejt. Domethënë jemi në situata të gjithë që nuk është se të gjithë kanë mundësinë që të bëjnë diçka, por nëse dikush e vë dorën në zemër, me kënaqësi mund ta kontaktoj edhe neve patjetër që do ta lidhim me juve. Kjo besoj se është gjë më e drejtë dhe më kënaqësi që e bëjmë jo vetëm për ju, por për gjitha rastet e tjera. Prandaj shpresoj që dikush të vërtet ta ndjej këtë gjë. Mirë, ne jemi në fund të linjës së shqetësimeve, ora 6:55 minuta. Në rast se edhe për rastin e zonjës nga Durrësi, meqense ka një vajzë gjenisë që ka treguar me nota zakonisht shumë të larta, por që është duke kaluar një krizë ashtu sikur do ta kalonte çdo kush i cili gjendet në gjendje ekonomike shumë të keqe. Në rast se ka njerëz që kanë dëshirë të ndihmojnë, më kanë asilit të telefonojnë pas orës 7, mundet të flasin edhe me enun dhe patjetër të ofrojnë për çfarë kanë dëshirë të japin. Unë ju përshëndes tu pas pak do t'jeni me Evën nga ora 7 deri në orën 9, ju uroj një ditë të mbarë.
Mirëmëngjes, jemi në Mëngjes Ekspres së bashku në hapësirën e dytë, në hapësirën e të ftuarve. Unë sot kam zgjedhur dhe në fakt sot ditën ja kam dedikuar femrave, i sjell në të gjitha aspektet. Për shembull, do ta nis me një zonjë është pensioniste, ish arsimtare, vjen nga Vlora. Ju e dini që unë e kam zgjeruar, si të themi, sferën e personazheve, pra nuk kam përpjekur që të mbetem vetëm brenda për brenda metropolit, por cilë personazhe edhe nga qytetet e Shqipërisë së Radhe, kam shkuar në Vlorë. Kam shkuar në Vlorë dhe kam peshkuar një femër që e konsiderohet kompletuar, ajo njihet në atë qytet si ish arsimtare sot pensioniste, por mjafton që ju ta shikoni në këtë momente. Edhe do të çuditeni, sepse ajo është vërtet e veçantë. Ja ku shfaqet. Fadile Skënder, mirë se erdhe në studion time. Përshëndetje, Eva. Jam shumë e lumtur që marr pjesë në emisionin tuaj. E lumtur? Po, po. Ti vërtet je një uragan. Mos. Që të përballesh me ty, duhet ta bësh më të mirë. Vërtet? Edhe vërtet unë kam qenë pa gjumë sot. Sepse mendoja si do dal para Evës. Vërtet je një uragan. Të përgëzoj. Në ç'kupti? Në të gjitha kuptimet, në pyetjet që drejton, në përgjigjet, në impulsivitetin që ke, në, do me thëni, bën gjërat shumë impulsive të drejt për drejta, dhe me pyetjet i jesh zakonshme që unë, kur të ndjek në mëngjes, lë çdo punë dhe ulë para televizorit, të ndjek, deri sa mbaron emisioni. Faleminderit. Je një nga... Si themi, shikuese të rregullat të këtij programi, të këtij programi. Po. Mua më kënaq fakti së pari që më ndjek një ish arsimtar. Ju keni qenë mësuese e Gjulë Letërsisë për shumë vitesh. Po, prej 14 vjetësh mësuese Gjulë Letërsie. Në Vlorë dhe në Librazh. Në Librazh, pra, sepse jeta juaj fillimisht ka nisur në Librazh dhe pastaj ju u martuat, po, ndryshuat statusin tuaj dhe Leka Skënda ish nga Vlora, u dashuruam në Librazh dhe erdhëm në Vlorë për më mirë. U transferua. Bashkëshorti juaj është i njohur, është pedagog edhe ai, aktualisht në universitetin. Jo vetëm pedagog, por ai është një shkrimtar i njohur, një botë. Po, si fillim flasim pedagog, sepse ai është i punësuar në universitetin e Vlorës, pra. Është i punësuar në universitetin. Në degën Gjulë Letërsi. Po. Është pedagog dhe ndërkaq ai merret edhe me studime, me shkrime, me shkrime, është botues tekseve që nga klasa e 5 e 6 universitetit e me radhë. E njëjtë edhe si hokatar i gruas ti. Po. Ë? Po. Ka një marrëdhënie perfekte. Të paktën ju mbajnë si një çift model. Perfekte. Do të na zbulosh disa sekrete, disa gjëra. Kam përshtypjen se je një shembull i mirë, një shembull i kompletuar, aq më tepër që ti mbash edhe nga një pjesë grave cila ti ke angazhuar në mënyrën tënde. Pra, vjen një moshë, edhe në momentin kur e ke mbyll atë, si themi, rrethin e impenjimeve. Po. Atëherë, në moment gjendesh papritur, pakujtuar në pension, kalon mosha. Sa bukur është jesh në pension. E, po, askush nuk e pranon brenda vetes, ë? Do të them, pajtohet sepse është, si themi, ato ditët e para mund të ndihesh pak si ashtu, po njeriu duhet ta ndiej veten gjithmonë në aktivitet. Dhe për mua pensioni është një jetë e dytë, sepse ato që nuk i ke bërë dot kur ke qenë angazhuar me punë për shkak të kohës, do i bësh tash që në pension, por gjithmonë në varësi të shëndetit. Vitet e para janë të këndshme, janë të ishion në fund se ke nevojë. Në përgjithësi gratë shqiptare janë të sakrifikuara. Sepse gjithmonë janë ato që kanë mbajtur peshën më kryesore për fëmijët, familjen etj. Pa tjetërsuar, si themi, edhe figurën e mashkullit në familje. Por gjithsesi ato e kanë pasur angazhim më të madh. Dhe në një farë mënyrë fillimin e shijojnë, por pastaj bie në një rutinë. Atëherë duhet të gjejnë zgjidhjet e jetës. Ju, duke qenë një arsimtare, duke pasur një eksperiencë të tillë në marrëdhëniet e komunikimit, atëherë keni gjetur një mënyrë amerikane atë të vullnetarizmit. Po. Kjo sepse ju jeni vjerë e një nuse amerikane? Jam vjerë e një nuse amerikane dhe me dy nipër. Njëri është 6 vjeç e tjetri është 3 vjeç. Djali juaj Mati është ka qenë një nga studentët më të shkëlqyer, do të themi. Po. Edhe pastaj vazhdoi studimet në Bullgari, mbaroi masterin në Amerikë dhe tashi është pedagog në Amerikë bashkë me bashkëshorten e tij të mrekullueshme Megi, që dua ta përshëndes se është një nuse e shkëlqyer. Që më do shumë dhe dua shumë. Dhe kur u dashuroheshin këta të dy, djali i syt plot me lot vjen e më thotë:
Mami, thot, unë dua, thot, një nuse, por ajo është amerikane. Si do merresh vesh me të, thot? Pa. Biri, thash, dashuria ka vetëm një gjuhë. Mm-hmm. Ta doni njëri tjetrin. Djali i plot syt me lot, më përqafoi fort dhe tha faleminderit mami. Se mendonte se unë nuk do komunikoja me të, madje unë kam mësuar disa fjalë anglisht, ajo ka punuar në Universitetin e Tiranës, sakrifikohet. Për teksaj se këto janë detaje në fund, fundit edhe personale. Ti je një grua, si themi, që një mekanizëm që në fund fundit të gjitha të harmonim brenda familjes e mbani ju, në raportin me bashortin, në raportin me fëmijët, në rolin tuaj si vjerë. Më tërko pak, do me thënë, si arrita mbash këtë mekanizëm? Të vajisur, mënyrë të ti që të mos kryon ato... Gruaja në shtëpi... Të kam thirur si një model. Po, faleminderit. Gruaja në shtëpi është nën dhe bashkëshorte. Dhe përgjegjësitë e mëdha jo se bien mi gruan, se secili në familje luan rolin e tij dhe bashkëshorti dhe fëmijët ndajnë detyrat bën, por ama na është gruaja, është nëna, që nocioni nën është të vetë gjua lart. Duhet të normalizojmë marrëdhëniet në familje, të jetë shumë e kujdesshme në rritjen e fëmijëve, në edukimin, sepse ka shumë nëna apo baballar që kanë vetëm edukatë qytetare dhe nuk kanë edukatë familjare. Njeriu duhet të jetë i kompletuar si me edukatën qytetare, ashtu dhe me edukatën familjare. Dhe unë jam munduar, por gjithmonë duke pas në krah një burrë të mrekullueshëm, jam munduar që fëmijët, sepse kemi qenë mësues për të tjerët, jo më për fëmijët tanë, t'i edukojmë në atë mënyrë që të bëhen të denjë për veten e tyre, të shërbejnë dhe njerëzit të tjerë në nevojë kur t'jetë puna. Dhe fal Zotit, fëmijët e mi, fal Zotit, kanë ecur mirë dhe unë jam një nën e lumtur, ashtu dhe bashkëshorti im, jemi të dy të lumtur. Vetëm që keni zgjedhur dy rrugë të ndryshme. Për shembull, bashkëshorti juaj ka zgjedhur të qëndrojë më pranë njerëzve, duke shkruar, ka zgjedhur formën e shkrimit. Kurse ti ke zgjedhur një tjetër veprim, atë të komunikimit, të mbështetjes bashkëpunimit. Pa. Dhe këtë ti e ke demonstruar, sepse zhvillon, si që thash, vullnetarizmin. Dhe me thënë, ju gjendesh grave në nevoj. Pa. Tani, vullnetarizmi, për mendimin tim, është një gjë e shenjtë. Sepse është një gjë që bëhet pa pagesë. Dhe unë, duke qenë mësuese për shumë vitesh, dhe në fund, unë kam dalë pension, kam qenë drejtore shkopshi në Vlorë, kam pas marrëdhënie me prindrit e fëmijëve, komunikim me ata dhe gjithmonë dhe me gratë, sepse femra solidarizohet me femrën, e prek aty ku i dhëm asaj dhe mundohet i jap një zgjidhje, do me thënë, sa të pak ta qetësoj atë. Dhe mendova që edhe kur ti je në pension, të bashkë veproj me gratë, sidomos ato që kanë dhimbje, ti ndjej, ti ndihmoj sa do pak. Dhe prandaj atje tek shtëpia ime, kam një verandë, kam shtruar me qilim, kam vënë karike, dhe në fillim mora ato gratë e lagjes të pimin kafe bashkë, sepse isha një qikë të them të drejtën e mërzitur që dola në pension. Edhe mbas ato, jo do më ngushulloni, se s'kisha zgjë për të ngushulluar, se është cikli jetës. Njeri u punon dhe duhet pajtohesh me atë, por është mënyra e zgjedhjes, si do bësh zgjedhjen, që do dalë, do rish pasive, do mendosh që unë dola në pension dhe tash i mori fund gjithçka. Jo, unë pensionin e quaj një jetë të dytë, si do mos për femën, sepse dhe buri do dalë, do bëj, do pi në një gotë, për te jasaj. Dhe kështu mlodha ato gratë lagjes, në fillim pim kafe, disa unë i di, ja, dhe me thënë, në komunikimin që kishim parë dhe më parë, dhe flisnim lirëshe me ato, bisetonim për halet tona, duke përfshirë dhe vetën timje në të që ato mos ndjeshin si kur unë i pyese për halet e tyre, dhe duke përfshirë dhe vetën time. Pra ju pensionën e shikoni si një jetë e dytë? Pa. Se dhe, ka, vare, dhe më thotë, se ka nga ta që e konsiderën si një pra, mbytje. Pra, është jetë e dytë. Si një mbarim të një cikli jo, edhe. Është mbarim i cikli të punës, por jo i mbarim i jetës. Igor. Jeta vazhdonë, vazhdonë jeta, vazhdojnë programet, deri në fund. Eri mirë është, deri në fund të jetës të ti, tjetë aktiv. Pastaj, në fund të vjen ajo që vjen, ajo... Në momente kur ke qënë në aktivitet, pa, që ke qënë mësuese, ke qënë arsimtare, pastaj keni kaluar në kopësht, te kopë, në kopësht keni qënë drejtore, për efekt të shëndetit, ne, se detajet personale, këto nuk duhet të ndale, respektoj gjithmonë detajet personale të gjithë të fëtuarve të mi. Nuk e kishe menduar, shumë të arthme, që do vinte një ditë dhe të gjendeshe
në këtë cikël që do shkëputeshe. Edhe do ishe në një tjetër. E kisha menduar status që... para një viti. E ke menduar apo ke qenë natyrë që nuk para mendon? Jo, e kisha menduar që do ta në pension, por nuk do ta quaj veten pensioniste, unë do punoj, do jem në aktivitet, do kem kohë të lirë, të merrem me niprit, të merrem me çka kam mundësi që të jap. Për shoqërinë. Po çfarë ofron për shembull qyteti i Vlorës? Na trego disa detaje. Tani për shembull që është kulmi i turizmit normalisht gëlon nga ardhjet e turistëve nga anë. Jo vetëm, do më thënë, nga qytetet e Shqipërisë, por edhe jashtë kufive. Po çfarë ofron në përgjithësi qyteti i Vlorës? Qyteti Vlora është një qytet heroik, mund të them. Në që kuptim heroik? Heroik, do më thënë, si që thuhet, ka bërë dhe historinë, se shumë gjëra ati janë motivuar në Vlorë, por... Nëse thuaj të se do dali një qytet tjetër, do thotë jo, thotë edhe në se cili bën atë të tijen. Edhe... Për te Enjo, si erdi mirë se është nga Vlorë. Edhe në Vlorë, njërzit e Vlorës zakonisht një qojnë të sertë. Por janë të sertë dhe të drejtë. I duat sa gjëra që të shkojnë të kajo. Që do në ju, e di. Tani, ta eqin pjesën se çfarë ka që mua nuk më pëlqen kjo, pa. Se qyteti, se ne, se kështu historia. Unë flas për realitetin, mua më intereson realiteti tani. Çfarë ofron ky qytet? Në kuptim çfarë ofron? Çfarë ofron, domethën? Si e kalon ti kohën? Çfarë të ofron ty qyteti? Aktivitete kulturore, artistike, çfarë mund të ketë? Po, çfarë mund të ofroj? Vetëm bar lokale? Jo, ka edhe aktivitete. Tirana ka institucione kulturore, institucione artistike që të ofron diçka. Edhe në Vlorë ka aktivitete. Ka shoqata për shembull të cilët i kanë të angazhuar femrat për shembull. Në këtë sens, domethënë, ka lëvizje forume. Çfarë ofron Vlora? Për femër, Vlora në përgjithësi ka afruar dhe shoqata, është shoqata për shembull Albano dhe Romina, ka dhe aktivitete artistike, kulturore që marrin pjesë gratë, ka dhe aktivitetet të tjera që organizojnë si tip turneu artistik që me autobuza nisen gratë venë për venë. Që organizojnë të? Këto organizojnë bashkia e Vlorës. Bashkia? Bashkia si e Vlorës. I bën të organizime? I bën organizime të dhe vë një lajmërim që të venë, bile si ka bërë dhe falas në momentet saktura, i qonë këto në Dërmi, në Sarand, kaloj një ditë pushimi. Si e bën një oftimi për shumë? Ja, më trego pak disa detaj. Një oftimin, e dhe një oftim atje në qytet, për si, bërë, në shkuptim, ajde një gra se do shkoni dhe një. Jo, ajde një gra, por është një aktivitet, është një aktivitet artistik, për shemë në Sarand, ku shdo, le të vi, le të bëj, pjesë marja tjetë sa më shumë me gra, e me tjera tjetë, dhe grat janë të predispozura të lënë edhe punën ma dje, kure kanë punë. Nivellet e grave që ofronë? Si janë? Nga, jo, nuk ka nivele, gjitha... nga të gjitha. Biles edhe nga ato gratë që janë pa shumë nivel, vinë me gëzim, të ardëtojnë të bëhen, sepse nuk e shikon... Gratë që janë, nuk janë të integruar... Po, që nuk janë të integruar, nuk e shikon... Marrëdhënie pune. Nuk janë të integruar, dhe i shikon si një tip argëtimi për grua, sepse grua nga... Ka vetë seksi gruas, është pak i mbyllur dhe është i angazhuar, jo me shtëpinë, jo me fëmijët, dhe mundohen që me këto të krijojnë edhe disa në forma të tjera. Tregu pak institucionet, për shembull, teatri funksionon? Çfarë funksionon? Funksionon. Ju shkoni në teatr, frekuentoni? Shkoj e frekuentoj teatrin. Teatri ka për tema të ndryshme, për marrëdhënie të nuse vjerë, për marrëdhënie të bashkëshortore. Për te fakti se çfarë ofron? A funksionon? Funksionon. Funksionon rregullisht. Rregullisht. Ka aktivitet. Ka aktivitet edhe ven pothuajse. Në kinema, e frekuenton kinema? Jo shumë. Nuk të pëlqen kinema? Jo shumë. Çfarë të pëlqen? Të dal aktivitetet në teatr vete, të jem me plot gratë, i hem në krah ato gratë. Të pëlqen të jesh lidere? Jo lidere, jo, nuk më ta them lidere. Më pëlqen që të kem gra që më duket mua si kur këto... I ndimoj, sepse kanë dhe një farë besimi, të them drejtën, se për e bëj si adoni më për Belulin. Kanë një farë besimi, sepse kanë ardhur dhe tek unë dhe me ato këshillet e mia të vërteta, jam munduar që... Tani më thuaj, këto gra që vinë rreth teje, do më ti ke një mënyrë që komunikon, je hapur, i dëgjon, është shumë e rëndësishme të ti dëgjosh. Dhe për shumë, ka shumë njerëz të cilë duan të shkarkojnë dhe ka nevoj
për t'i dëgjuar dikush. Ti u afron këtë. U afron dhe ato u afron në mënyrë vullnetare. Vetëm falas e ndjem shumë. Mirë, cila është motoja juaj? Ti bësh këto gra të qetësohen nga nervat, nga lodhja, nga stresi, apo ti bësh të lumtura qoftë edhe duke i gënjur? Me iluzione. Dëgjo, ka disa gra që nuk hapin gojë fare, nuk flasin, vetëm dëgjojnë. Dhe unë i ditë në shaka, i thash njërës, mu i bëj dhe thash e theme, i thash, vetëm fol, fol mu i dhe thash e theme të bësh, se prandaj ka ndalë dhe thash e theme. Fol, i thash që të ndjesh e lirshme, rëfehu, i thash. Edhe ato pastaj, sepse jo çdo grua mund të rëfehet tek një tjetër, sepse i thua një gjë, ajo tjetra mund të rëfehet. Sepse konfidenca është e shenjtë. Po, është e shenjtë, gjërat private me zi, shprehen, por unë them disa këshilla i prek nga ato që sa do pak ato ta ndjejnë veten të lirshme tek mua, të rrëfehen lirshme, u them disa gjëra që ato mua mirë më vjen, kompliment është, më duan. E shoh Fadile, domethënë ti e ke gjetur veten mirë në marrëdhëniet me femra, domethënë. Pa, me gratë të cilat ti ju ke dhënë një ndihmë vullnetare, sepse ti ju jep mundësinë atyre të shprehen. Pa, luan pak a shumë një rolin e psikologës. E psikologës. Se vetëm çdo njeri... Kjo sepse e ke prirje të ndër në diçka, është dhunti, apo kjo vjen doshta sepse ti edhe në ato momente të dukesh sikur je akoma në arsim? Të them të drejtën, pavarësisës, nuk e pranoj dot, më duket sikur jam në punë. E ke marrë si një... Jo, është punë. Punë, pa mashtë se është falas, po për mua është një punë, është një argëtim, dhe unë ndje e mirë, jo vetëm ato, po dhe unë ndje e mirë. Dhe masi ato vinë, bisetojnë, pimë dhe kafe në mëngjesit, i marrë dhe dalin buzdetit. Po, sa janë numri këtyre grave, cilë ato janë ufuar? Po, tashti, në i numër nuk ka, që të themë është ka që da, aj, po, një ditë vinë 5 gra, ditën tjetër 6, ka pas rast edhe 3. Shiko, e ke parë filmi Shtëpiake të Dëshpëruar? E kam parë, jo s'dua ta pranoj. Për lutë. Jo, thjesht, unë të pyeta. Jo, e kam parë. Dhe në momentin kur e ke parë, çfarë ke ndjerë? Jo, nuk do jem unë njëra nga këto, thash. Bravo, jo, më pëlqen, prandaj edhe ta mora si shembull, sepse doja një përgjigje. Po. Pra, e gjithë kjo që ju bëni është për të luftuar pikërisht një situatë, sepse për të mos u ndjerë në një status të tillë. Sepse gruaja, femra në përgjithësi, jo vetëm pension, po dhe mbasi mbaron punën e shtetit, veten në shtëpi dhe është okupuar për të gjitha gjërat e shtëpisë. Biles mendon kur bën një punë, femra mendon si Big Brother, 24 orë 24 mendon për fëmijët, ndonjëherë këtej hekuros, këtej palos, këtej bëj gjellën, ka raste që djeg dhe gjellën se bën punë të tjera, kështu që femra është vetë ajo që e ka bërë Zoti, themi femër, por femra nuk duhet mbetet femër e okupuar vetëm për punë, por duhet të dali, duhet të heqë stresin dhe kur rrëfehet e heq në një farë mënyrë stresin dhe ndjeci e lehtësuar, sepse çdo femër, jo çdo femër, por çdo njeri ka nevojë edhe mirë të jetë vetë psikologu. Se vetëm psikologu dëgjon broshkullat që thotë tjetri, është i detyruar se merr paranë. Edhe jo të gjitha janë broshkulla. Broshkulla në kuptimin që ai që vjen e rrëfehet, mund të thotë një gjë që e thotë vetëm tek ai. Dhe nuk e thot të ka, dhe ajo është i detyruar të dëgjoj. Dhe unë kam pas raste, që më kanë thënë dhe gjëra jo të mira. Pra me që Rafjala, po të prifti ose të... A shkjë rëfe? Pra, është ajo shpreha që të doktori duhet të rëfesh si tek prifti. Apo tek psikologu duhet rëfesh si tek prifti. Se di? Nuk e di. Nuk e di. Ti vetë nuk... Ja. Absolutisht, të? Ja. Kujtë rëfesh? Bashkëshorti tim. Është vetëm, jo vetëm një burr i mirë, por është dhe një shok i mirë. Si keni mundur ta mbani këtë raport për kaq kohë? Tash, ai është një shkrimtar që e njeh mirë botën e femrave dhe dy romanet i ka bërë. Mos më thuaj që të sheh si personazh. Jo. S'më sheh kur si personazh. Por di kush janë dëshirat e femrës, kush e bën të lumtur femrën. Domethënë, dhe pa folur të tua apo të mia, të mia, deep, e that kush është ai sekreti që ju jeni kështu dhe un po përgjigjem. Pra di kush janë dëshirat e mia dhe pa kuftuar fare vetëm me sy merremi vesh. Edhe thot hajde. Thot ai përpara, por mund të them edhe un. Për shemb do vem këtu apo do vem atje dhe ai është keni krijuar një
keni një komunikim të hapur. Falë Zotit, sepse dhe ai shkruan, është ashtu. I lexon ose do shkrimet e tija, do me thënë. Kush ja lexon i parë, jam kurioze. I ndan me ty apo ka ndonjë kritik? E ka edhe ndonjë kritik, por para se të dalë romani, ma jep mua ta lexoj. Edhe romanin e fundit, që ishtë, në me thënë që fliste një roman shumë mirë, romani Kujtesa, e lexova dhe aty kishte gjëra shumë të bukura dhe mendoj bashkëshorti im se mos se kritikoja unë ndonjë vend. Pra ato që kishte shumë bukur e kishte bërë, sa që fitoi dhe çmim të parë, por unë e pëlqeva shumë sepse njerëzit apo të gjithë ata që do lexojnë një roman duhet gjejnë secili veten e tij. Dhe aty po ta lexosh secili gjen veten. Dhe unë këtë kam, dhe ai këtë ka që të vijë në ndihmë secilit që e lexon. Sepse romani nuk duhet të jetë vetjak, por duhet jetë. Ju shkruani, meqense kam shkruar poezi, por thashti kam bota e letërsisë. Po, poezi më parë kam shkruar. Shkruam. Tani pse nuk shkruan? Po. Nuk e, ja, s'do shkruajmë të dy. E kam lënë atë. Pse ke bërë zgjedhje? E pa. Apo ndoshta je përkushtuar me këtë pjesën e. Edhe me këtë pjesë pak psikologjisë edhe më tepër psikologjisë edhe. Pa, po të jetë momenti të shkruaj. Edhe do shkruaj. Nuk të rëmbën nga këto unë. Je e natyre emocionale? Prekem shpejt kur dëgjoj gjëra që i ndjej dhe unë që janë të vërteta. Prekem dhe përlotem, janë përlotur dhe me gratë në momentet saktuar dhe u kam thënë, duaj i një vetën tuaj. Jeni tolerante, sepse të shkatrosh familjen nuk është gjë e mirë. E kuptoj. Duke të parë kështu, ju jeni një femër që mbaheni, mbaheni mirë. Ju pëlqen të vishën i bukur. Pa. Ju pëlqen që ta sfidoni kohën. Pa. Në Vlorë si ju shohin? Femër moderne. Femër moderne. Të përgëdhejnë kjo, të knaqë. Më knaqë. Ha? Por kanë që të... një zë për shumë? Edhe një zë të mbrapë që të fare. Fare. Nuk udzojnë. Për kundra, zi më marin si model. Vërdet, të? Pa. Sepse të mbash veten është kulturë në radhë të parë. Se në qofë se nuk mban veten, nuk mund të dalësh për para që të kërkosh të këtë tjerët apo të bësh, por është dhe një sakrificë. Je natyrë praktike apo je natyrë që konsultohesh gjatë me pasqyrë? Jo fare, pak fare. Në njëherë dalë të pasqyra, vetja më pëlqen shumë. Në njëherë edhe s'më pëlqen, por them unë ja, ikin vitet, por nuk jam shumë para pasqyrës, por mbaj veten, se që të mbash veten është fash edhe sakrificë. Duhet që edhe kur ha bukë të hash me kujdes, mos prishet tualeti. Edhe në njëherë të rishën edhe në majtë të takave, që dukesh mirë. Por edhe në njëherë tjetër, do me thënë, të kesh atë besimi në veten tënde që unë duke mirë, edhe pik. Si qëndron besimi? Je natyrë që ke një besim të fortë. Kam një besim të apo je edhe natyrë, je natyrë dyshuese. Jo fare, nuk jam natyrë dyshuese. Kudo që vete më përgëzojnë, je model për gratë, mban veten, bën veten. I konsideron eloxhe? Jo eloxhe. Edhe kompliment mirë më vjen, sepse nuk edhe një çik nuk jam besoj 100% komplimente? Po, i besoj 100%. Nga kush të kompromitojnë më shumë? Burri. Fëmijët e mi. E nuk e vërtet në këtë rast. Fëmijët e mi. Po kisha vënë atë makinën e të vërtetës. Dëgjoj, fëmijët e mi, në qoftë se do të pyesin. Po normal, ajo është gjë. Kjo është gjë më së normale. Po, brenda familjes, edhe të tjerë. Edhe jo bëjnë komplimente. Jeni natyrë xheloze? Në shkuptim. Po xheloze? Në çmarrdhënie. Po tash ti, shiko, edhe në fakti si femër, një femër xhelozohet për një femër, shumë. E ndjen këtë rreth vetes tënde? Unë nuk xhelozohem kurrë për femrat, sepse mendoj që jam e mirë vet. Po. Dhe një që s'është e mirë, besim. Po, dhe një që s'është e mirë mund xhelozohet. Kështu që unë mund xhelozohem pak për ty. Për mua. Po. Pse? Se ti je shumë e mirë. Kush unë? Jo, nuk jam shumë e mirë. Ah, jam edhe e keqe.
Jo, jesh shumë e mirë. O, kur duhet. Jesh shumë e mirë. Dita menaxhoj edhe këtë aspekt. E duhet. Jesh shumë e mirë. Sepse po ti jesh gjatë gjithë kohë sheqer, ke parasysh. Po, mirë, ka momente. Po tash je privilegjuar si, duhet jet... të ndosë edhe të thartohesh në një herë. Në komunikim. Në komunikim, po gjithmonë në komunikim. Dhe jo, në qofë se sta, në qofë se nuk ka debat, nuk ka zhvillim. Do me thënë, por debati tjetë me një zë të ullët, debati tjetë i vërtet, jo tjetë pse duhet të bëj debat, do bëj debat që unë t'jem, të kem pushtetin apo buri të ketë pushtetin, të ketë komunikim brënda familjes, jo t'a lëmë edukatën familjare si që lë palto në varur atje kur vjenë, dhe lë në portmonton, në koridor të lësh dhe edukatën familjare. Kur vjen në shtëpi, duhet të përshëndesësh. Si ja ke kaluar, qoftë burri në punë, qoftë në shtëpi. Duhet komunikimi. Duhet, është i pazëvendësueshëm komunikimi. E kuptoj. Për çfarë, si themi, përpiqesh edhe fakti që ke krijuar këtë forumin, që pse u ka quaj? Një lloj forumi është kjo, është me gratë të cilat aty të kanë besuar në një farë mënyre. E bën këtë për të qenë një grua e suksesshme? E bën për të kënaqur veten, sepse në fund fundi duhet të siguruar koha. Pa. Apo e bën sepse ti nga ato personazhe, nga ato femra që nuk konsumosh asnjëherë, ke plot energji, nuk konsumosh kur. Unë e bëj jo për të qenë suksesshme, se nuk dua më sukses tashti, dua vetëm që unë të ndihmoj sa do pak... Kështë e dobishme. Ti me dobishme. Këtë qëllimi dhe vetes. Sepse... Këtë e kemi pothuajse si familje, se edhe pse edhe djali im kur ka qenë pedagog në Tiranë, Elton Skënda, që tash është pedagog në Amerikë, edhe puth mami fort bashkë me Megin, a i vente në shtëpinë e jetimores dhe mbante në kra bashkë me shokët, i organizon të shokët, dhe mbante në kra fëmijet e jetimores për të ndjerë, sa të pak të afrëm, sigurisht e babaj ose nëna, i mbani një orë, dy orë në kra. Do me thënë linte, atë gjumë ndoshta, apo linte atë diçkaj, arkëfimin e ti. Diçkaj fituar ndoshta në marrëdhënie me ju, një edukat e fituar, apo naturale? Edhe naturale. Shmëri naturale. Dhe edukat, por dhe ashtu. Edhe në Amerikë, meret me këta emigrantët që vinë nga vendet e tjera. Pas kemi reklam, do të bëjmë një shkëputje, po prapë më dole nga tema, sepse unë duat përqendrohem te ty. Aty e kemë rakun te Amerika, do të ma thuash mbas kujtë. Publicitet kthehemi shumë shpejt. Mëngjesi për gjithë ata që më ndjekin në këto momente, jemi në Radio Televizionin Ora News, në Mëngjes Express. Unë jam Eva Drizllari dhe sot kam sjellë një personazhe nga qyteti i Vlorës, Fadile Skëndaj. Ajo është ish arsimtare, sot në pension dhe ka krijuar një forum të grave në nevojë, cilat ajo i ndihmon, pra i këshillon nga aspekti psikologjik. E kam qenë Fadile sepse edhe vetë revista Stina për ndryshim, një organ ky shoqatës Familja dhe Media, fuqia për ndryshim, që drejtohet nga Kozeta Zavalani, pra revista e ka zgjedhur edhe në kopertin, pra ja ku paraqitet. Ajo është një grua që ka sfiduar moshë, kohën e saj, dhe unë prandaj do t'i drejtoj dhe një pyetje. E solla si një model, si një shembull për të rrëfyer për eksperiencën e saj, se si ajo ai sfidon kohën. Dhe e ka gjetur në mënyrë më të dobishme. Ka përshtypjen se ke shumë energji, e thashë edhe pak më përpara. Nuk do vjetrosh, më duket. Nuk e di. Unë nuk dua të plakem, por edhe dua të plakem. Edhe do edhe s'do. Tani zgjidh, do apo nuk do. Pra, s'dua të plakem, dua të jem gjithmonë kështu, sepse të pëlqen kjo. Se pëlqen. Do të jesh shik në qendër të vëmendjes. Jo, në kuptimin e do të tërheqësh shikimet, pse? Nuk është gjë e keqe, është gjë e mirë. Mirë. Do të tërheqësh shikimet. Po, por edhe dua të plakem që të jetoj sa më gjatë. Po. Në ç'kuptim? Po. Të më vinë rrudha, të më vinë... Tjetë ajo plakë e vërtet që unë tjetoj. Ti shikosh ndryshimet e... Të shikoj ndryshimet e gvetja ime. Shiko, me gjitha të koha bënd të vetën, qa ndryshime shikon të gvetja?
tani që ti e ndjen, një grua i kupton ndryshimet e vetjeve. Sa do ti mbash fort, po. Ke plot energji, po. Përpiqesh, domethënë, edhe estetikisht ta mbash veten. Si i shikon? I shikon më tepër ndryshime që në një farë mënyre të kanë maturuar edhe më shumë, pra ndihesh në një fazë kur ti ndihesh shumë e kompletuar edhe shumë e ngritur në nivel intelektual. Apo ndihesh e dobët, më e brisht, ku a bën të vetën? Gruaja fillon e bëhet si fëmia, ndihet më e brisht, më e brisht se... Nuk e di, nuk e di, por them që do jem si, jo si fëmia, por do jem... Ndoshta. Kur e them fëmijë, e them edhe në aspektin më shumë. E, që gëdhejeve, kapriqo, jo, në atë, së është më vështirë një grua të. Unë edhe tash jem djerë. Për këdhejlet pak më shumë. Unë e kam djerë për këdhejlen, dhe tek fëmijët, dhe tek burim, por plakja, asnjë nuk e do plakjen, por është vjen momenti, edhe unë si gjithë tjerë. Atëre, çfarë do t'ju këshillosh sepse jemi në fund? Çfarë do t'i këshilloj të gjithë grave, ato të moshës tënde, ti e kaluar, i ke kapërcyer të 60-ta? Çfarë do t'i sugjeroje atyre në mënyrë që pa pensionistë si mund ta menaxhonin kohën dhe se si mund ta sfidonin kohën? Pa. Pensionistët të dashura jemi një lloj, si ju edhe unë. Prandaj mos u trëmni, pensioni është një jetë e dytë, vetëm duhet ta menaxhoni, të jeni gjithmonë me të mendoni për pozitivitetin, të jeni gjithmonë, domethënë që jo, erdhi pensioni dhe erdhi fundi. Mm-hmm. Por është jetë e dytë. Po. Të dish, domethënë ta krijosh punën. Ta krijosh punën dhe të mos ligështohen. Janë ato të jetës që do kalojnë. Pra mos ta marrësi një mbarim të cilë. Jo, kur, jetë dytë, thash. Mm-hmm. Jetë dytë. Pastaj, plakjo do vijë, të gjitha po mos trëmbën. Se vë shumë re atje edhe në Vlorë, kam parë, ja dhe një muaj jemi dhe dalin pension. Qarë është pensioni, thash? Po e thonë pension kamion, si shtoshin më parë. Jo, i them, pensioni jetë dytë. Ato për shakaj, bravo të qoftëm që ti e merë këshu. Po këshu duhet marë. Mm-hmm. Nuk mund të marësh në ryshet, ligështohesh. E kuptoj. Pra duhet të marësh me një loj sportiviteti, pa. Edhe duhet pajtosh me të dhe pa. Duhet përpiqesh që ti kryosh vetës punë. Po, ti kryosh. Po, jo thjesht punë, shtëpijake. Jo, aktive. Jo shtëpijake. Si që ka zgjedhur zonja Fadile që i ka hyrë vullnetarizmit. Pra ju shërben grave në nevoj. Pa. Si një... ka krijuar, si të themi, në ambientin e shtëpisë, sa një konsultor, një këshillimore, një këshillimore. Më jep mua një këshill, të lutem. Edhe këtë e mbylli. Çfarë këshillet mund të jap mua? Më jep këshill, po ja, ti. Jam i thuaj 3-4 këshilla mua të them atë që ti e meriton. Nuk t'jap. Më jep një këshill. Ti, unë dua që ti pra sa më ke arritur të më njohësh. Po. Këshilla ime është kjo. Po. Që të dua gjithmonë kështu si je. Kështu, mos të ndryshoj fare. Fare, kështu si je. Asnjë presje? Asnjë presje, tash i fare kur them fare ka koeficientin brenda. Por kështu si je, je shumë energjike, je shumë impulsive, di të organizosh, di të menaxhosh, unë të ndjek vazhdimisht dhe të kam fiksim. Kaq. Po vetëm nesër është dita e fundit. E mbyllim Gjes Express, të pak të nun dorzohem. Po pse dorzohesh, edhe... do të filosh prap? Do filloj, po sigurisht me një projekt tjetër, por nuk do jem më në Gjes Express. Do jesh në darkë. Energjit do kaloj në darkë. Do zbresi në orare. Në orare, më ngjezin herët që e bëni juve, mm-hmm. Nuk do të e ligështoj për darkën, se dhe më ngjezi herët është pak i vështirë. I vështirë. I vështirë. Në zgjohesh me dëshirë? Po. Unë them për juve. Aha, ne zgjohemi sepse është ça tham pak më parë jo, të pajtohemi. Shiko, po i hymë një bisede dhe këto janë biseda që ti zhvillojmë më mirë pas. E tash ne përfitojmë të ti diskutojmë këto më pas, unë do të japsh një 2-3 këshilla me vlerë. Ndërkaq që teleshikuesit dhe dëgjuesit e radios do t'i lënë hapësirën informative me Besmir Metani. Në orën 8 ne do të flasim për një çështje sociale. Atëherë do të jemi bashkë. We'll be right back.
miq, ora është 9:01 minutë, jemi në Mëngjes Express. Unë jam këtu me të ftuarën time, drejtoreshën e shërbimit social për gjithë qarkun e Tiranës, është Eva Ramani. Mirë se erdhe, Eva. A dashja ime. Edhe Eva, jemi të veshura të dyja të zeza, një kombinim koincidencë në fakt. Mirë, do të flasim për shërbimin social, shërbimin social shtetëror. Qarku të të Tiranës, ke marrë një impenjim të rëndësishëm, Eva. E kuptoj edhe, lëvizja jote e kokës tregon që gjërat nuk shkojnë shumë mirë. Atëherë, jam e detyruar njëherë të tregoj për çka bën shërbimi social shtetëror. Emisioni im është i hapur, ti e di që këtu flitet troc dhe dua që ti thuash gjërat se çfarë po ndodh konkretisht, nëse ka dhe fakte, më pëlqen kjo. Patjetër. Atëherë, shërbimi social shtetëror ka për detyrë të koordinojë dhe të implementojë politikat e Ministrisë Mishune Sociale për të shkuar fondet pranë njerëzve në nevojë. Mm-hmm. Problemi më i madh i shërbimit social shtetëror mund të themi që ka qenë inexistent deri në momentin që vjen një filozofi ndryshe me një ministri ose me një ministër, mund të themi, i cili ka sjellur një filozofi ku shërbimet duhet të jenë sa më pranë qytetarëve dhe shpresave në nevojë. E para një herë duhet të themi që shërbimi social shtetëror në gjithë Shqipërinë qarkullon gati 43% të buxhetit të shtetit dhe nuk është një vlerë vogël. E konsiderueshme që merret sigurisht nga taksa paguesit shqiptar. Problemi qëndron që në momentin që ne kemi ardhur në këtë, unë që kam ardhur në këtë detyrë dhe rajoni i Tiranës nuk është i vogël, unë kam gati 6-7 bashki, si bashkia Kamës, bashkia Rogozhin, Kavaj, 11 mini bashkitë e Tiranës. Është një rajon goxha i madh me një situatë ku njerëzit të cilët kanë ardhur në këtë qytet kanë ardhur për një jetë më të mirë. Sigurisht dhe janë njerëz patjetër me probleme sociale dhe ekonomike. Patjetër, dhe fakti ardhja e tyre në Tiranë tregon që kanë pasur probleme. Absolutisht. Përderisa ata kanë zgjedhur këtë rrugë. Dhe mund të themi që shërbimi social shtetëror ka qenë inexistent për të qenë pranë këtyre stresave. Si e gjete? Jam kurioze të di. Në çfarë gjendje? Në momentin që kemi ardhur, që kam ardhur në shërbimin social shtetëror Tiranë, gjëja e parë që bëm ishte auditi i gjithë njësive vendore. Pasi kishim njësi vendore të cilat kishin për një periudhë 12 vjeçare që nuk ishin bërë fare audite, pra nuk ishin kontroluar. Dhe në janar të vitit 2014, pas 39 njësive të cilat janë audituar, unë kam arritur, bashkë me stafin tim, që gjej kohën për t'i falenderuar. Sa është stafi? Stafi është kaq modest, është vetëm 9 persona. 9 persona. 9 persona ju mbani gjithë të drejtorin? 9 persona, të cilët merren me një koordinim kudun fantastik. Pra, aktualisht ne po implementojmë dhe digitalizojmë skemën e ndihmës ekonomike. Kemi 14.000 aplikues në skemën e kryefamiliar. Bëhen një llogarinë këta të shumëzuar me pjesëtar familje. Kemi gati 14.000 njerëz të komisionuar për aftësinë e kufizuar, pra paraplegjik të traplegjik të verbër. Dhe është një devotshmëri, mund të them, me një staf që punojnë pa orar, pa kushtet dhe infrastrukturën, pra jemi pa një makinë, jemi pa karburant, për arsye sepse në këto kushte ishte lënë shërbimi social. Dhe mua m'vjen mirë që sot ju dini çdo të thotë shërbim social shtetëror, sepse çuditen ndonjëherë njerëzit kur vinë në zyrën tonë dhe nuk e dinë, domethënë që paska ekzistuar një autoritet i tillë. Dhe themi tek ajo që bëm ne me auditet. Dhe sot jemi në situatën që kemi hequr vetëm në qarkun Tiranë 5.000 krye familjar, të cilët kishin abuzuar me ndihmën ekonomike. Pra nuk 5.000, po, 5.000 të cilët përfitonin. Absolutisht, ne domethënë unë jam e detyruar brenda kuadrit se sa këta i vilni në shtetit. Atëherë, në kuadrin ligjor unë jam e detyruar. Jo i vili, po, i vithni në shtetit, se kontaktu bën një lloj vjedhje. Kuadri ligjor është që ti ke të drejtën të auditosh për një periudhë 2012-2013. Kjo ishte për pra një periudhë një vjeçare. Sigurisht unë në komunën Krap kam gjetur përfitues të ndihmës ekonomike anëtarët e këshillit bashkiak. Pra, të marrësh ndihmë ekonomike për veten tënde. Të marrësh përsipër, të marrësh një vendim. Ja, okay. Që është edhe këtë absolutisht, dhe ne i kemi sot Krabën në kallëzim penal, pavarësisht se është një autoritet kolegjial këshilli, po sigurisht këto duhet të bëhen mediatike dhe publike për të marrë përsipër që këta njerëz nuk kanë punuar dhe nuk janë zgjedhur, sepse janë persona të zgjedhur me votë lirë për të sjellë shërbime pranë njerëzve, po janë zgjedhur për të përfituar vetë ndihmën ekonomike. Tjetër, për shkakun nga ata që kanë vjedhur shtetit, kanë absolutisht vjedhur. Kemi një situatë. Se kjo është vjedhje. Kemi një situatë
situatë shumë të vështirë me Bashkinë Kamës, ku janë hequr 3400 familje. Në një situatë, po ta presupozosh që kemi nga ndihma e pjesshme në 39000 lekë, më falni 3900 lekë të reja, deri në 8000 lekë të reja. Dhe këtë ne mund ta kemi audituar për një vit. Këto mund të jenë përfitues për një kohë shumë të gjatë, pasi tashmë përpara janë një kohë për 12 vjetësh. 12 vjetësh që merrin nga kishin komunat, të cilat. Po mirë, 12 vjet pse për shkakun ka familje që, okay, në një moment mund të gjenden, në momentin e aplikimit. Po pasaj 12 vjet këta nuk kanë bërë asnjë kërkim për punë, për të ndryshuar. Kjo është edhe problemi më i madh që ne kemi. Statusi, problemi më i madh që po na ndodh tash me implementimin e digitalizimit skemës së ndihmës ekonomike, është se një nga kriteret që kërkon Banka Botërore, pra, ky është një projekt që e bën Banka Botërore që po implementon. Ne Shërbimi Social Shtetëror thjesht jemi konfirmues dhe vendimmarrës dhe implementues të sistemit për t'i lënë njësitë vendore të gatshme që ta bëjnë sa më mirë këtë sistem. Ka njerëz që më çudit fakti që mund të ketë 26 vjeç në vitin 91. Po. Është përfshirë në skemën e ndihmës ekonomike dhe vazhdon të jetë në skemën e ndihmës ekonomike. Nuk është kaputur. Dhe kjo për mua është, dhe kur i themi që ju 26 vjeçar, kur i themi që ju jeni larguar nga skema e ndihmës ekonomike, sepse edhe kjo është një penalitet, jeni në shkelje flagrante të ligjit, pasi nuk mund të jesh për një kohë kaq të gjatë në ndihmë ekonomike. Absurditet, në asnjë vend nuk ndodh kjo. Absurditeti më i madh. Pra, në ndihmë ekonomike presupozohet, pra 9355 është ligji që ofron shërbim social njerëz dhe shtresave vulnerabël, të cilët kanë një periudhë tranzitive derisa të punësohen apo derisa të gjejnë një situatë. Ideja është që këta njerëz janë mësuar me këtë ide dhe ju duket tani sepse është një rrok. Është absurditet, por shumë kur mendosh për një djalë të ri, për shumë në këtë rast siç po thonë. Dhe për arsye të kësaj situate, pasi ne bëmë auditet, pra kemi hequr 5000 kryefamiliar nga ndihma ekonomike me një efekt financiar që nuk është i konsiderueshëm, por më mirë mos ta them sepse është goxha e madhe. Do me thënë 100 milion dollarësh në gjithë Shqipërinë, janë 20000 të larguar nga skema e ndihmës ekonomike. Në këto kushte që ne e gjetëm shërbimin social shtetëror, menduam që të bënim auditet dhe të implementojmë, jo menduam, po ishte një projekt 4 vjeçar, të cilët menduam ta implementojmë ne. Pra është një reformë që patjetër ka kosto, nuk diskutohet që ka edhe gabime dhe një situatë që lë për të dëshiruar patjetër, nuk mund të themi që çdo gjë që bën çdo reformë është me probleme, por duke qenë se ne rrisim transparencën, kërkojmë një koordinim më të mirë me administratorët shoqëror, të cilët për hirë së vërtetës kjo është ngërçim më i madh që i ndodh shërbimit social shtetëror, pasi administratorët e njësisë vendore varen nga kryetari i njësisë. Pra, edhe pse merren me politikat dhe me koordinimin dhe me implementimin e reformave të Ministrisë Miqësore Sociale dhe duhet të marrin si të thuash konfirmimet nga shërbimi social rajonal, vazhdojnë që implementimin ta bëjnë administratorët. Administratorët për hirë së vërtetës, përderisa pundonësi është kryetari i njësisë, janë të detyruar të përgjigjen disa kushteve që ndoshta. E kuptoj. Ka kryetari i njësisë i urdhërojnë, po të themi kështu. Dhe kjo është një ngërç shumë i madh, sepse administratorët social-ekonomik të njësi vendore patjetër duhet sankcionohen për një punë jo të mirë që bëjnë. Dhe ne duke implementuar digitalizimin e skemës së ndihmës ekonomike, jemi munduar që t'u vëmë të bëjmë takime shumë të shpeshta, jemi takuar me administratorët në një mënyrë gati një herë në muaj. Patjetër, gjë që s'ka ndodhur më përpara, për të dëgjuar problematikat, për të dëgjuar situatën që kemi dhe për të mos sjell në momentin që është marrë vendimmarrja e njerëzve që janë përfshirë në skemën e ndihmës ekonomike dhe për ata të cilët janë refuzuar, të më japin një situatë që vërtet administratorët këtë më tregojnë që janë familje në nevojë. Gjë që jo të gjithë e kanë bërë, sepse nuk e njohin fare situatën. Absolutisht. E njerëzve që kush janë shtresë në nevojë, sepse kanë qëndruar pranë zyrave të tyre. Pran karikës kanë bërë thjesht një aplikim, një plotësim dokumentacioni dhe dosje, dhe nuk e njohin situatën e terrenit. Dhe unë jam munduar që ditën e parë që kanë filluar të detyrë, të shkoj vetë pran terrenit, dhe një nga rastet shumë mediatike është rasti i zotit Kadri Puçi, i cili jetonte në Laprak në njësi 11, në kushte barake, në kushte për mua pa energji elektrike, pa tualet, pas një që kishin ndruar jetë dy fëmijë. Dhe autoriteti i njësisë vendore të njësisë 11 nuk merrte përsipër që këtë një familje t'i jepte një mundësi. Ta trajtonte. Qoftë ta trajtonte me ndihmë ekonomike. Fare. Absolutisht, sepse administratori nuk kishte shkuar pranë. Ku shkonin paratë të buxhetit përcaktuar për këtë njësi? Absolutisht, paratë shkonin aty ku te interesi
interesi që kërkonin kryetarët e njësive, mos pretendojmë tash që nuk më vjen mirë ta them, jo, por shumë nga ata kryetarë si njësish që kanë përdorur ndihmën ekonomike dhe si qoka. Si qoka për fushat elektorale apo për gjëra të tjera. Çan mentalitet. Absolutisht ne ishim të detyruar në këto kushte të një katastrofe mund të jetë financiare, kemi gjetur shërbimet sociale. Sa kohë kishte zotria, për shkakun që kërkonte ndihmë dhe nuk e trajtonte. Ai kishte qenë në 93-shin që kishte ardhur në 2011 dhe nuk ishte trajtuar asnjëherë me ndihmë ekonomike. Patjetër, na duaj media, sepse edhe për këtë dua ta falenderoj shumë marrëdhënien që kam me median, për sensibilizimin që i bën situatës të familjeve në nevojë. Unë sensibilizova nga media, nga News 24 dhe pastaj kemi shkuar në teren dhe jemi munduar bashkë me institucionet dhe me organizata aty qeveritare që kurrë vërtetë si tërë zonë apo Arsis, dua t'i falenderoj pafundësisht se janë kaq në ndihmën e shërbimit social shtetëror, të cilët plotësojnë të boshllokun që ne kemi me infrastrukturën, me stafet apo me gjërat e tjera që thash pak më përpara. Dhe nëse jemi të suksesshëm janë pikërisht këta që na kanë bërë që ne të bëhemi të suksesshëm, këto organizatat e qeveritare. Unë duan që t'i gjenim një godin pranë institutit bysor, ta çonim në një ambient, mendojmë një banesë njerëzore për t'u jetuar, t'i japim patjetër paketa ushqimore, t'i japim orendi shtëpiake. Po si vjen për shkakun, si e arrini domethënë ta trajtoni? Duke referuar rastit dhe si ky mund të ketë raste të ngjashme që mund t'ju ndodhi ndërkohë. Absolutisht që unë çfarë trajtimi jepni? Patjetër që unë kam denoncime pafund, qoftë nga. Shiko, në këto momente të lutem nëse Enjo. Atëherë nëse do të kemi telefonata se mund të ketë njerëz të cilët duan ta pyesin zonjën Eva Pandej. Mund të kenë ndonjë denoncim që mund të bëjmë, mund të kenë ndonjë kërkesë, më kupton? Eva Ramani është e hapur për t'ju përgjigjur çdo pyetje apo kërkese që do keni. Atëherë më shën se më dhat këtë mundësi, unë jam shumë jo, mua më pëlqen që ta trajtojmë dhe t'jemi të hapur dhe transparent. Jam më tepër obliguar për t'i sqaruar të gjithë njerëzit të cilët kanë aplikuar në skemën e ndihmës ekonomike me digitalizim, me sistemin e pikëzimit, të cilët vinë pafund dhe kërkojnë sqarime pranë drejtorisë rajonale të shërbimit social Qarku Tiranë. T'ju them që pafund duhet shkojnë dhe t'i kërkojnë të drejtën administratorëve të njësive vendore. Janë ata që duhet ta njohin situatën social-ekonomike të njerëzve në nevojë. Pasi unë nuk mund të e kam për detyrë. Është statusi i ke vërë për shkakun shpeshherë dëgjohet më ka rastisur Eva që kur bie fjala në rastin që po bisedojmë bashkë, edhe personi që e ka për detyrë këtë thotë unë jam e gatshme, thotë zotria apo zonja. Edhe unë si gazetari them jo. Ti nuk duhet të jesh e gatshme, ti e ke për detyrë. Absolutisht. Kjo është një nuk arrin dot të kuptojnë domethënë se kur është rasti për të qenë detyrë, edhe kur në fakt që ti mund të jesh e gatshme ta bësh për te vullnetit që ta jep posti. Këtë nuk e ndajnë dot nën punësit. Absolutisht, ne prandaj tash filozofia e ministrisë tonë, sigurisht dhe e prorit që ne kemi, apo dhe e prorit të shërbimit social shtetëror, Etleva Bisha që më bie për detyrë ta falenderoj për komoditetin që më përshëndes. Për komoditetin që më ka dhënë, na ka dhënë të gjithë drejtorëve rajonal për çdo gjë që ne i kërkojmë, qoftë edhe për këto probleme që ne kemi. Pasi kjo është filozofia, ne këtë e kemi marrë si detyrë për të ndryshuar, për të ndryshuar mentalitetin. Dhe digitalizimi i skemës nuk ka më skemë të pjesshme, ndihmë ekonomike të pjesshme, 3900 lekë, por do ketë patjetër një fond më të madh, por të jemi të sigurt që ndihma ekonomike shkon te shtresat vulnerabël, pra target grupet, granën, gra të dhunuara, gra të trafikuara, absolutisht komunitetet rome dhe egjiptiane, të cilët vërtet nuk kanë një banes, jetojnë në kushte që ne i dim. Dhe çuditërisht më ndodh për shkakun që në situata si Bregu Lumit, njësia 4, në të cilët ka komunitet të tërë të rombe, nuk janë të përfshirë në ndihmën ekonomike. Dhe këtë duhet ta bëjë administratori social i këtyre njësive, të cilët duhet të më bëjnë një identifikim të situatave. Dhe unë të i kam kërkuar, më bëni një analizë të mirëfillt, që kush janë njerëzit tuaj me njerëzit që keni në territorin tuaj me probleme
me probleme sociale dhe ekonomike. Dhe unë sot nuk kam, kam zero evidencë për këtë gjë. Nuk kanë raportuar dhe absolutisht, dhe kam thënë, nëse skema ka vendimarrje, qoftë edhe nuk ka shkuar tek njerëzit që ju mendoni, ju a kërkoj që të ma sillni një listë të tillë që unë ta kem. Kam përshtypjen se nuk ju mbështesin për vetë faktin e abuzimeve që kanë bërë dhe ndoshta janë në momentin e rishqyrtimit të dokumentacioneve. Absolutisht, brenda këtyre administratorëve kam dhe njerëz të përgjeshëm dhe jam e detyruar. A duhet të ekzistojnë sanksione? Absolutisht, po, por në kushtet që ke fort shteti në këtë rast të tregojë vëmendje. Absolutisht, duhet të jetë, duhet të ndryshojë sanksionin mbi administratorët social dhe mbi funksionimin e mbledhjes së këshillave. Ne kemi këshilla të cilët nuk mbledhen. Domethënë duhet të kuptojnë që këta persona me njësive bashkiake janë edhe të prekshëm. Në momentet e abuzimit. Patjetër, ata patjetër duhet të mblidhen, patjetër një herë në muaj kanë me ligjin e autonomisë apo menaxhimit të njësisë vendore që duhet të mblidhen patjetër një herë në muaj për miratimin e skemës së ndihmës ekonomike dhe të aftësisë së kufizuar. Dhe ka me muaj të tërë këshilla që nuk janë mbledhur për këtë gjë. Por në fund të gjës penalizohesh rresat vulnerabël. Nëse këta njerëz do punonin me përgjegjshmërinë, nuk do kishin këtë situatë abuzive, nuk do kishin kaq shumë njerëz në situatë rruge, sepse Tirana ju e shihni në të përditshme. Kemi... Eva bëre shumë mirë, sinqerisht unë të falenderoj për këtë dëshmi që po jep. Unë e konsideroj edhe si një lloj dëshmie publike, sepse ndonjëherë publiku nuk është shumë i informuar dhe nuk e ka idenë, domethënë, për të kuptuar përgjithsinë që mund të ketë një ministri, një drejtori, një njësi bashkiake. Pra në këtë rast ne i bëjmë dije, i informojmë që ky është sistemi, kështu procedohet, secili ka detyrën e vet dhe tani i marrim kush e bën detyrën dhe kush nuk e bën detyrën. Sepse shumë e rëndësishme, publiku nuk është i informuar, sinqerisht. Absolutisht, sepse unë e shoh. Dhe kjo duhej kjo bisedë, sinqerisht. Unë e shoh nga e përditshme e punës që kemi ne si staf në drejtori rajon. Ka një mungesë informimi. Pasi kemi pafund njerëz të cilët kërkojnë sqarime dhe akoma nuk e dinë që sqarimin për këtë gjë duhet t'ia japë administratori. Sepse jo çdo kush mua mund të më vinë në zyrën time, unë mund t'i sqaroj ligjin deri këtu. Por nuk mundem t'i jap se që vërtet ky njerëz çfarë problemi sociale apo ekonomika. Këtë duhet ma bëj administratori që njeh territorin, se unë nuk mund njoh gjithë qytetin e Tiranës. Po është detyra e tij. Apo të gjithë aplikuesit. E ky bash veprim duhet të jetë. Domethënë në këto momente ju jeni në një lloj ngërçi. Ne jemi në një lloj ngërçi për arsye sepse ne jemi ishim të detyruar ta bënim dhe jam e lumtur që jam pjesë e këtij projekti të madh. Absolutisht shtresat në nevojë si tash target grupet si gratë e trafikuara, të dhunuara apo gratë kryefamiliare apo gratë nëna. Absolutisht do marrin përveç sepse shërbimi social nuk ofron vetëm një mjet monetar. Ne do ndryshojmë filozofinë. Atëherë më tregu të lutem se çfarë do ofroni juve. Domethënë që të di ti informojmë. Patjetër e rëndësishme është që duhet të kuptojnë që njerëzit të cilët do bëjnë përfitues të ndihmës ekonomike, po sigurisht do kalojnë në disa filtra. Patjetër. Patjetër sepse është një fond i madh që lëvrohet. Mbi gjitha do ofrohen shërbime. Sepse një grua nën nuk ka nevojë vetëm që të marrë një pagesë të ndihmës ekonomike, po ka nevojë për shërbimin vaksinor të fëmijës, pra shërbimin shëndetësor, ka nevojë për t'i blerë librat, pra për shërbimin arsimor, dhe ne do të kalojmë në këtë situatë. Përveç paketës së ndihmës ekonomike që japim në para, do ofrojmë dhe shërbime falas. Dhe prandaj është shumë e rëndësishme që transparenca e këtyre target grupeve të jetë vërtet njerëz që e meritojnë. Kë kategori do fusni? Përveç grave kryefamiliares. Tash pra janë target grupet e për ata që na ndjekin. Ti përsërisim edhe një herë. Pra do jenë gratë kryefamiliare rome, egjiptiane. Kjo është e drejta secilit ta. Normalisht ata kanë të drejtën e tyre. Absolutisht statusi i jetim. Të pamohshme. Absolutisht statusi i jetim, target grupi i njerëzve jetim, gratë e dhunuara, gratë e trafikuara, gratë kryefamiliare të veja, pra. Dhe gratë pensionistët për shembull, gratë nëna. Sa mund të jenë edhe pensionistë? Jo, pensionisti kalon në një situatë tjetër, jo, sepse pensionisti. Jo, mund të ketë për shembull ndonjë pyetje, prandaj edhe e bëra. Jo, pensionisti merr një pension nga shteti, por nuk besoj se e ardhurë e ndihmës ekonomike do jetë një situatë. Është prandaj tash 93.5% presupozon njerëz në një periudhë tranzitive derisa të gjejnë punë. Ne jemi për Shqipërinë solidare dhe Shqipëria në punë. Kështu funksionojnë edhe sistemet e perëndimit. Patjetër, dhe prandaj themi është një projekt i Bankës Botërore. Për shembull, nuk ekziston asnjë vend të botës, për shembull, apo të marrim sistemet e ke parashysh, nga Zvicra e sipër. Aty ekziston, domethënë, sistemi ndihmës sociale në momentin ti ndihesh, gjendesh i pa punë, atëherë shteti të jep një 70-80% më duket të rrogës të shpenzimeve. Por deri në një kohë, jo pa limit, por shumë mund të shkojë koha ja 2 vjet.
Po jam e sigur që ka një filtrim të papartë. Patjetër, as të diskutohet edhe ndërkaq ty shteti të mbështet që ti të gjesh një punë ndërkohë. Nuk kupton me sistemet ne. Ne në përgjithësi nuk është problemi. Po nuk ka ndodhur për shkak të 12 vjet, 13 siç ndodh në Shqipëri, është absurd. Ne kemi probleme edhe të informalitetit, ëh, se kemi njerëz të cilët punojnë në të zezë. Po. Dhe nuk i deklarojnë ato ardhurë, sepse unë kam bërë që në aplikimet që njerëzit kanë bërë thotë, jetojnë me të ardhurat vetëm timon ekonomike, dhe shpenzimet mujore i kanë pasur nga 350-350 mijë të vjetra. Patjetër që unë duhet të ke, pra ai nuk ka deklaruar burimin e të ardhurave, ka gënjur. Për shkakun di një rast në Itali që u bë dhe fak shumë mediatike si ngjarje, ishte një nga emisionet më të ndjekura lejene. Tregonte për një të verbër që shtire si i verbër dhe ai merrte shtetit ndim sociale, edhe e zbuluan që ai ecte normalisht në rrugë. Kjo është mbasi ai kishte vjedhur shtetit për një periudhë shumë të gjatë kohë, disa vjeçare. Absolutisht, edhe tek ne ndodh, ne përveç digitalizimit të skemës së ndihmës ekonomike, ne sot jemi po bëjmë dhe një task force të kontrollit të gjitha dosjeve të pakut të gjithë qarkut Tiranë. Dhe patjetër që kemi problematika, ne nuk kemi që të heqim njerëzve me aftësi të kufizuar ato që meritojnë. Por midis këtyre ne po gjejmë jo pak abuzime edhe në këtë ata që meritojnë, por edhe ata që sigurisht që shërbimi social shtetëror, Ministria e Misioneve Sociale po merr një risk të madh bashkë me shërbimin social shtetëror, pasi po bëjmë riskun më të madh në po bëjmë reforma të. Ora ky e velion baka shumë fakt. Po bëjmë reforma të. Po mbajmë sigurisht ne punojmë me filozofinë edhe një milje më shumë. Për shembull, nëse do pyesni mua, kush është thembra e akilit të qeverisë, Ministria e Punës dhe Çështjeve Sociale. Ministria e Misioneve. E Misioneve, si kam dalë edhe rinis. Edhe rinis. Ajo është thembra e akilit të kësaj qeverisë. Po bëjmë reforma dhe ndoshta jemi dhe njerëzit më të goditur, më të përfolur. Po ju i kalon. Po sigurisht ne këtë gjë do ta bëjmë. Shikoj, edhe kritikat mirë bën. Absolutisht. Por kur janë kritika të argumentuar, jo kritika. Ne nuk themi që jemi të pagabushëm. Absolutisht. Sepse kur bën një reform patjetër, por situatën se si funksionon dhe se si është dhe njerëzit me problematik patjetër duhet na i bën një sit vendore, të cilët kanë kaq vite që paguhen apo që funksionojnë në bazë të taksave të shtetit, më falë të buxhetit shtetit, dhe po thuaj se shërbimet, sepse fundja një njësi vendore shërbimet ka pranë komunitetit. Pra ka ndihmën ekonomike, ka aftësinë e kufizuar, që është zyra e ndihmës ekonomike, dhe gjendjen civile, certifikata. Unë po them që për mua, me çfarë kam gjetur në këtë situatë, mund të them që zyrat e ndihmës ekonomike nuk kanë bërë dëshirën. Dëmi që i kanë sjellë shtetit. Tash 100 milionë dollar. Një keq menaxhim prej kaq vite. Vetëm shërbimi social shtetëror, me auditet që ka bërë në të gjitha njësitë vendore, në gjithë Shqipërinë është 100 milionë dollar të rikthyer atë buxhetit të shtetit. Vetëm për një kohë të përcaktuar, nuk është një për gjithkohon që mund të jetë. Pra vetëm nga skema ndihmës ekonomike janë larguar 20.000 krye familjare. Këtu gjithçka, shikoj. Eva, këtu gjithçka ndos. Po vjedhet banka e Shqipërisë aty. Kjo është kjo e sociale. Shet të mash, me kanë shtet ka nevojë për absolutisht dhe po i ka nevojë të tregoj forcën ndoshta. Absolutisht nuk po e tregojmë. E dim që ndoshta marrim goxha kosto. Po unë në fund të gjithë paktën për sharkun Tiranë këtë gjë bash me stafin tim do ta bëjmë. E shoj Eva, të shoh shumë entuziaste me shumë energji mosha mesatare stafit. Unë falenderoj shumë filozofinë e re që futi ministri me vajzat dhe vullnetarët e internshipit. Ka sjellë disa vajza që po punojnë vullnetarisht, ta themi këtë, po bëjmë praktikën pranë institucioneve tona, të cilat kanë katër pune, të cilat kanë, dhe pse nuk paguhen për ato që bëjnë një punë të admirueshme, mjafton që unë të them diçka, ato janë të gatshme për të shkuar në teren. Dhe mua më vjen mirë që amerikanët e kanë. Më vjen mirë që studentë të tillë ti bashkangjiten stafeve të eksperiencës, mund të themi, sepse patjetër kemi aty njerëz të cilët bëjnë një punë prej një vit, prej një kohë shumë të gjatë. Të paktën unë në stafin e drejtorisë rajonale absolutisht nuk kam ndruar asnjë nga stafi vjetër, për mua janë specialistë mirë. Okej, unë kam marrë një filozofi tjetër, janë bashkangjitur filozofisë time dhe nuk e kanë kundërshtuar këtë gjë, për aq kohë sa. Pa ta një filozofi të rëndë kuptoj. Unë absolutisht nuk do bëja. Argumenton si duhet, pse nuk do bëja pato, patjetër sepse eksperjenca e tyre, por vitaliteti dhe dëshira dhe pasioni, sepse në fund të gjës profesioni që ne bëjmë
është pasion. Nëse mm-hmm. nuk e pasionin për të ndryshuar dhe për të përfshirë në problemin që ka një familje, absolutisht nuk mund ta bësh dot këtë gjë. Unë nuk njoh orar, unë pafund mund të marr mesazhe nga ministri, nga drejtoresha për të parë një rast. Nuk e ke filluar akoma pushimet, ja akoma. Absolutisht, dhe nuk e di a do marr pushime, sepse jemi duke implementuar sistemin e ndihmës ekonomike dhe unë kam shumë pasion për ta bërë këtë gjë mirë. Më vjen mirë ti, kështu si Eva të ketë sa më shumë drejtues, mirë i bëhet këtij shteti, të futet një frymë re. Faleminderit. Të futet fryma e punës. Un kam dy fëmijë, sigurisht që kam një vajzë adoleshente 16 vjeç e kam të shkëlqyer. Kompliment. Absolutisht. Kjo është arritja për një prind, për fëmijë. Dhe më ndjehem keq që nuk jam pranë tyre, por sigurisht ato do ta kuptojnë një ditë që nëse ne po e bëjmë këtë gjë, po e bëjmë për një vend ndryshe për ta. Eva, të falenderoj shumë, më kënaqe, por gjithsesi dham një informacion të vlefshëm dhe të dobishëm informuam gjithë opinionin publik. Më lindë drejta të bëj të jap një informacion nëse po, patjetër. Të gjithë personat, të cilët kanë aplikuar në skemën e re të ndihmës ekonomike dhe kanë marrë vendimarrjen për refuzimin e ndihmës ekonomike, janë të obliguar, administratorët janë të detyruar me ligj, administratorët social, ekonomik, të njësive vendore, t'i japin informacionin e aplikimit. Dhe në bazë të këtij aplikimi, pra të këtij informacioni dëshmie që ata kanë dhënë, t'u japin dhe, do të thënë, shpjegimin për ankesën që kanë. Nuk është drejtoria rajonale që ua njeh problematikën njerëzve. Mirë, ja edhe këtë të fundit e the. Ju falenderoj shumë, jam informuar. Ishte kënaqësi. E mbyllim këtu në këto momente bisedën me Eva Ramanin, drejtoreshë shërbimit social shtetëror për gjithë qarkun e Tiranës. Do të bëjmë shkëputje publicitare dhe pas pak do të flasim për një tjetër event. Besoj je informuar. Festa që do të zhvillohet në Gjirokastër. Patjetër, festa në emër të pjesë. Sot kam marrë përsipër të prezantoj aktivitetet që mbështet ministria. Dhe uroj që të vinë goxha gjithë Shqipëria në Gjirokastër. Mirë, patjetër, është bukur. Goxha e bukur. Publicitet dhe pas pak jemi me këtë event. 96.7 MHz. Kjo është ora. Alma je menaxherja. Unë jam account manager, po. Miq, jemi këtu përsëri në studio, nuk jam vetëm, jam me një tjetër të ftuar. Sot i kam pasur emisionin me femra, më vjen mirë. Sot ka qenë një feministe. Jam këtu me një vajzë të re, Alma Fishka. Alma, mirë se erdhe. Menaxherja e... Unë jam account manager pra Pik Creative, që është. Që është kjo, tamam, tamam? Është gjësi marketingu. A gjësi marketingu? Me designer e në gjithë shka. Meresh me gjithë shka. Ti e angazhuar në festivalin e trashgjimis kulturor, një festival shumë i rëndësishëm që zhvillohet në Gjirokastër, do të nisi në datën 31 korrik, pra nisë nesër do të jetë 31 korrik, vazhdo në datën 1 dhe 2 gusht. Pra të ejnë të premë të shtunë, të gjithë në Gjirokastër. Një festival fantastik, unë gjërat që më pëlqenë, i reklamoj, sepse më pëlqenë shumë. Yeah. Është festival i trashëgimisë kulturore që mbështetet nga Ministria e Kulturës. Dhe Ministria e Mirëqenies Sociale. Dhe Ministria e Mirëqenies Sociale dhe Erinis. Ne kemi quajtur Trako Fest, duke i marrë vetëm inicialet. Trashëgimia kulturore. Ja, shumë kam edhe këtë, po megjithatë mund ta paraqesi. Të lutem fation pak posterin, e kam edhe unë këtu në format. Po është më bukur kur e shohim në tjetër të trajtuar. Ja, bukur, ja po. Ja, ky është posteri dhe është quajtur Traku. Pse Traku? Trashëgimia kulturore përmbledh pikat, është iniciale. Janë inicialet. Trashëgimia kulturore Fest, Traku Fest.
Ky festival bëhet për të promovuar historinë, artin, kulturën të qytetit Gjirokastrës. E kemi bërë në formë festivali për të qenë më tërheqës për njerëzit që do vinë dhe të tërheqin më shumë të rinj që të jetë interesuar për të njohur kulturën, artin, arkitekturën, historinë e qyteteve të Shqipërisë. Dhe është gjetur tamam Gjirokastra, sepse është një nga qytetet që njihet nga UNESCO, tjetër që mbrohet nga UNESCO, kështu që është një mundësi e mirë edhe reklamuese për të bërë publicitet këtij qyteti edhe për turistët. Do të ketë besoj. Në këtë sezon kishte goxha nga njerëzit që janë në teren, kemi marrë informacion që Gjirokastra është pothuajse në kapacitet maksimal. Përveç të ftuarve tuaj. Po, ka njerëz të huaj që vizitojnë edhe janë shumë të lumtur. Ju pëlqen shumë ai qytet edhe mua sidomos. Është pse është i rëndësishëm ky festival? Sepse brenda tij do të ketë histori, arkeologji, arkitekturë, etnografi, kulinari, muzika, art fest, nga të gjitha. I kemi përmbledhur të gjitha në këto tre data. E nisi me 31, që të gjatë 31 korrik. Eventi fillon pas dite, në orën 7, ku filloj me një... A, në datën 31 në 7, do më thënë, po, unë kam po mbaroj emision, sa, bukur, unë mbaroj emision në datën 31, se në datën një gush filloj pushime. Po. Bukur atëra, i filloj kam pushime në Gjirokastër, e filloj nga Shqipëria. Edhe unë është duhet i nisë në Gjirokastër, pas e du kap gjithë jungun. Wow, Enio, në datën 31, kupton? Në 31, të gjithë në Gjirokastër, sepse është një festival fantastik i trashëgimisë kulturore. Sinqerisht do vi, me kënaqësi. Patjetër, patjetër. Më pëlqen shumë, më pëlqen shumë. Kështu që e kemi nisur mbas dite, që njerëzit kanë mundësi të udhtojnë. Nisi me një dokumentar mbi historinë e Gjirokastrës, në një nga shtëpitë e vjetra të Gjirokastrës, cilat të gjitha do jenë të hapura brenda këtyre 3 ditëve, mund vizitohen nga njerëzit. Më pas kalojmë një koncert live, muzikë ditën e parë. Gjatë dita e parë do jetë më tepër një sa për të mbledhur, për të formuar njerëzit të njihen me qytetin avash-avash. Gjithashtu ne gjatë 3 ditëve kemi mbyllur qytetin Gjirokastër me mbështetjen e bashkisë së Gjirokastrës. Nuk do kalojnë makina, është diçka domethënë për këmbësorët, ku mund ta vizitojnë në çdo cep. Dy pikat kryesore të eventit janë Kalaja dhe Qafa Pazarit në Gjirokastër. Qafa Pazarit është gjatë gjithë kohës në aktivitet, është siç e kemi 24 orë e gjallë. Do ketë muzikë vazhdimisht gjatë gjithë ditës, do ketë kulinari, do ketë artizan, njerëzit që do zbresin me punët e tyre do jenë prezente. Po, dhe tavolinat që do reklamojnë punimet. Ushqim tradicional vendas, ku mund provohet gjithçka, do ketë muzikë edhe gjatë ditëve të tjera me sete DJ-sh. Pra do ketë gjithçka, edhe ja, ku zënë Gjirokastri, të shpeshe ndërtojnë Barsaleta. Urdhër, si çfarë bëjnë Gjirokastri, hapin portat. Në këtë rast kanë hapur shtëpitë e tyre, se neve duke bërë një statistikë për sa ishte kapaciteti Gjirokastrës, vumre që ndoshta nuk e përballonte kapacitetin. Dhe kemi kontaktuar vendas të cilët kanë hapur shtëpitë e tyre në form hostes për njerëzit që nuk duan të paguajnë shumë, por për ndëtur një natë dhe mund të flenë në shtëpinë e Gjirokastrit. Ja, një mundësi për të njohur edhe drejt personit të familjes të Gjirokastrit. Shumë bukur. Po kjo është një gjetje shumë e bukur. Kujt ishte ideja? Është iniciuar nga ne, që jemi Pik Creative Agencia, ka nisur që vjet faktikisht me një fest një ditore e organizuar po nga Erion. Sa po ka kjo agjenci, sepse ne jemi prezant në 2011. A 2011. Po. Do të jeni krijuar në 2011. Sa është stafi i agjencisë tuaj? Jemi një staf diku tek bashkë me produksionin 20 persona. Është një agjenci e prodhoni ide. Po i keni të mirë ide ti apo shumë kjo? Është hera e parë me këtë gjë. Ne kemi organizuar dhe festa të tjera, si festa e muzikës, nëse keni parë, ka qenë në aktivitete. Ka pak ardhur. Ka disa ka. Do të prandaj ne kam pak mungesë informacioni për agjencinë tuaj. Por më pëlqejnë këto ide që ju. Festa e muzikës kur organizohet në çfarë periudhë? Në datën 21 Qershor është datë e caktuar ajo, se tani unë e kam humbur pak me datat. Normalisht. Organizimi dhe eventi kanë pasur goxha angazhim edhe shumë përkushtim. Festa e muzikës ka gjatë gjithë ditës aktivitete muzikore që ku e organizuar? Në Tiranë apo? Në Tiranë, ka pasur në disa pika të qytetit aktivitete. Por kjo e Gjirokastrës është diçka komplet ndryshe. Ne kemi futur edhe anën sportive, kemi futur edhe se do bëjmë traku në qiell dhe traku në tokë kemi quajtur, do bëjmë
ekskursione në mal dhe hedhje me parashut nga mali. Po si bëhet organizimi për shembull këtyre ekskursioneve? Atëherë mendoj që duhet një organizim. Patjetër, kemi një staf në terren vullnetarësh, të cilët do jenë në disa pika info point që i kemi quajtur, ku do mbledhin grupe që janë të interesuar për të bërë hiking ose parashut, për të ngjitur në mal. Kanë disa njerëz profesionist për këtë pjesë që do t'i mbledhin grupe të vogla, do t'i hypin në furgona, do t'i çojnë në pikat ku mendojnë ata se është itinerari më i posaçëm për ngjitjen në mal. Atëre, Alma, për të më informuar, se për shumë, unë në këtë rast jam një lloj si një teleshikues që më ndjek në këtë moment. Ne na ndjek një teleshikues dhe thotë, "Ok, unë do shkoj në Gjorkacë, por çfarë do bëj unë tani? Si do informohem unë?" Do më thënë, e ke parasysh unë jam përveç pjenës. E pa informuar, nuk di asgjë. Ndodhem në Gjirokastër. Dhe çfarë do të bëj Gjirokastër? Në Gjirokastër që në momentin e hyrjes do kesh shumë disa tabela shumë të mëdha në formë pike që i kemi bër apo stafat për të informuar njerëzit. Dhe çfarë do lexojmë atë? Do ket njerëz dhe staf që do t'ju shpjegojnë të gjithë itinerarin. Duke nisur nga ekskursioni që do bëjmë në Antigone dhe Andrianopoli, do bëhet ekskursion, do i ket specialistë që do t'rregojnë mbi parkun arkeologjik dhe më pas do organizohet edhe një piknik aty. Konsist ka ngjitje në mal, ka hedhje me parashut, ka aktivitet në qafë të pazarit, ku mund të shikojnë, mund të provojnë ushqimet, mund të shikojnë punët e Gjirokastrit dhe mund të dëgjojnë muzikë, mund të shikojnë kalan. Gjatë gjithë kësaj kohe kemi të shtyrë aktivitetet datën 1 dhe datën 2. Më pas aktivitetet e mbasdites janë kemi prap dokumentar, kemi prap disa njerëz të njohur që do flasin për Gjirokastrën, historianë, etnografë dhe rreth në darkë është mbyllja ku është eventi me muzikë live, kemi Elina Dunin, orkestrën e Gjirokastrës. Ne shojmë Fation, të lutem, le ti paraqesim grupet në këtë moment e kemi posterat për gjithë secilin po, të grupeve. Ky është grupi bla bla bla. Bla bla bla, që po, do të marri pjesë. Po, kemi më pas. Një tjetër grup. Grupet që ju do keni mundi. Jo, kjo është Fanfara. Fanfara Tirana. Po. Edhe Fanfara Tirana do. Po, patjetër. Janë të ndarë grupet, dy grupe në datën 1 dhe dy grupe në datën 2. Për shembull, grupi Fanfara në çfarë date do jetë? Fanfara është në datën, domethënë në datën 1 kemi Elina Duni retrovizoren dhe Fanfarën dhe bla bla, më fal. Me datë 2 kemi orkestrën dhe Fanfarën. Bukur. Ja ti i shojmë me radhë gjithë posterat. Ky është DJ Gary. Po DJ kur do? DJ do luajn, DJ Lura do luajë gjatë 3 ditëve, megjithëse kemi aktivitet. Ku do jemi, në cilën pikë do të jeti vendosur DJ? To janë do vendosur në pjesën e qafës pazarit ku ka sken të posaçme për DJ. Domethënë tek qafa e pazarit për të gjithë ata të cilët kanë vendosur të shkojnë në Gjirokastër, do keni DJ-in dhe aty do jetë edhe panairi. Po, panairi i prodhimeve artizanale, qoftë ushqimore apo edhe punimeve. Edhe punime artizanale. Artizanale, kuptoj. Kjo është DJ Lura. DJ Lura. Po nga vin? Janë të gjithë në shqiptar, nuk ka shqiptar. Po, shqiptar. Janë shqiptare. Lura është DJ shqiptare. Edhe është DJ Mimi dhe DJ Tatu. Po. Ktu është Mimi. Ky është DJ Mimi, po, dhe tjetër? DJ Tatu. Ta shohim. Jo, këtu është. Kjo është orkestra, është grupi që luan datën 2. Shikoj, të gjitha grupet janë shqiptare. Po, shqiptare nga Kosova, nga Maqedonia. Po shumë mirë, një mundësi domethënë. Këtu vend do flasi shqip. Do flasë shqip. Pavarësisht se do ketë dhe turist. Do tërheqi edhe nga treva shqiptare, nga gjitha zonat ku shqip flitet shqip. Kështu që mendojmë se si e keni bërë për zgjedhjen e grupeve? Edhe pse keni zgjedhur pikërisht këto grupe? Ne muzika tyre na pëlqen shumë, kështu që menduam që të promovojmë këtë lloj stili muzike. Fanfare luan një muzikë mix midis jazz popullore, kanë një miksim shumë të bukur midis muzikës dhe traditës tonë. Kështu që kemi menduar të bëjmë këtë lloj miksi me pjesën e artistëve. Vetëm Elina do jetë ftuar. Elina është me grupin Retrovizore që këndojnë bashkë. Vjen nga Zvicra. Po, janë duke ardhur nga Prishtina faktikisht në këtë moment. Sigurisht po. Ata faktikisht janë jetojnë, po Elina është aktivizuar në disa koncerte me agjencinë tonë, kemi bërë dhe prezantimin e albumit të saj në tek koncerti që bëm tek Piramida. Tani të gjitha këto grupe do jenë gjatë 3 ditëve. DJ-t do jenë gjatë DJ-t janë gjatë gjithë ditëve, kurse grupet janë të ndara me datë tërsi një luan grupi Lind. Fanfara Tirana? Fanfara është në datën në datën 2. Do jetë në fund. Janë në mbyllje të eventit. Në orën 9 fillojnë aktivitetet me muzikën live dhe deri zgjasin deri nga ora 11:30 më pas vazhdon setet me DJ që të ketë fest gjatë gjithë kohës dhe sa duan. Keni rënë dakord me bashkinë edhe patjetër, patjetër. Po, si problem. Ne kemi mbështetur shumë, ne kemi mbështetur shumë. Pra, DJ do të jenë gjatë gjithë ditëve, por grupet janë vetëm në pjesën e grupet do të jenë në
Orë të caktuar. Po, janë orë nga ora 9 dhe vazhdojnë deri në datë. Në datën 1-2 ka pushtytë. Po, dhe me datën 31 kemi grupin Links që luan rock në. A do edhe grupi Links? Po, po, po. Aha, se nuk ndoshta nga që nuk e pam aty. Janë edhe grupi Links. Mirë, interesante, interesante. Tjetër çfarë do të cieli? Pra do të kemi muzikë. Do të bëhet histori në farë mënyrë, do të ketë edhe sesione shkencore si sot. Po mirë, këto sesione si do janë, me dyert të hapura? Me dyert të hapura, gjithçka organizohet brenda shtëpive të vjetra të Gjirokastrës, së shtëpisë së katërt. Dhe është deri dyert të hapura për dëgjuar gjithkusht çfarë kanë për të thënë. E kuptoj. Do ketë edhe kulinari. Po. Gjirokastritët gatuan mirë. Ne kemi për. Është momenti që ata tregojnë bujarinë e tyre. Tani bujarinë. Dikush do thotë se do na japin gratis. Po jo, do ulin çmimet për shembull. Çmimet do të jenë të lira, kemi kështu thotë. Kemi tentuar që të gjitha çmimet gjatë këtyre 3 ditëve ti ulim dhe ti mbajmë në një lokë. Tregoni Barsaleta për Gjirokastrit. Tani ju kanë në dorë. Po, gjithsesi ne kemi organizuar edhe një tip ekskursioni në Antigone, të cilën do gjatë kohës si do shifet aktiv, do shifet parku arkeologjik, do ketë edhe një drek. Piknik të shtruar me gatimet e zonjave të Gjirokastrës. Kjo do ofrohet nga agjencia, nga agjencia, interesante. Është një aktivitet që ofrojmë. Tre ditë, shumë aktive. Për sa i takon sistemimit, se edhe kjo është një pikë, domethënë, alogjimit të hotelerisë. Ne kemi njerëz të cilët ne kemi kërkuar duan informacion në këtë moment të rishikosh ndjek. Ne kemi dhe një faqe të Traku Fest në Facebook, në të cilën kemi nxjerrë të gjitha informacionet e mundshme, nga oraret e nisjes së autobusave për njerëz që nuk kanë transport, numrat e telefonave, persona për katë. Nisen tek parku autobusave përballë rrugës Kavajës, domethënë rrugë të Kavajës, aty është pika. I të ish patentat, aty është patentat. Aty tek institutë ku jepen kartat e patentave, po nuk ta rruga Kavajës. Po, tek ish parku autobusave përballë. Dhe aty nisen autobusat. Aty nisen autobusat në orare të ndryshme, i kemi nxjerrur online, kemi gjetur kontaktet. Çmimet janë të vendosura, si themi, keni bërë një. Çmimet janë nga vetë. Një marrveshje si marrveshje ka qenë e tillë që në rast se një autobus ose një mjet mbushet plot, tentoj të mbaj çmimin më të ulët për këtë aktivitet. Po, në rast gjithashtu në rast se nuk ka, atëherë se nuk ka, pastaj mbajnë siç kanë çmimin e vërtetë. Po, prap kemi tentuar të kontaktojmë të gjitha anët që të japim një mundësi që njerëzit të kenë si të ku të drejtohen. Pastaj oraret për shumë si janë. Nisin që në 5:30 të mëngjesit dhe vazhdojnë deri mbas dreke. Si janë çdo një orë. Sa do 4:30, 5:30. Ka disa sepse janë linja që bën Tiranë Gjirokastër dhe Tiranë Saran dhe kalojnë të gjitha nga Gjirokastër, kështu që ka vazhdimisht gjithë ditës. Po kam përshtypjen se do të prishë pak punë kjo këtyre që shkojnë Saran, se më shumë do ketë Gjirokastër, aty do jetë zbritja më e madhe. Si ka të qëndrojnë 3 ditë në Gjirokastër dhe pasaj të shkojnë në Sarandë. Se Sarandën e kanë parë, plazhin e kanë shijuar, tani do shijojnë diçka tjetër. Sa ka menduar bashkia për sigurinë? Apo keni menduar? Kemi mbarvajtjen e policisë bashkiake, e cila do jetë prezent gjatë 24 orë gjatë eventit. Edhe sa janë efektivat? Kanë ata aq forca sa të mbajnë? Kanë patjetër, kemi bërë kërkesa dhe ndaj policisë së shtetit, e cila do jenë dhe ato prezent, kështu që besoj se nuk do ketë asnjë lloj problemi në pjesën e mbarvajtjes së rendit. Nuk do ketë problem. Eventi nis nesër në orën 7 mbasdites. Në orën 7 mbasdites. Korrekt, po. Domethënë në orën 7 mbasdites kanë kohë, njerëzit i kanë mbyllur çfarë kanë aktivitetet. Mendojmë fillimisht dhe nisin pastaj fundjavën e kanë përpara. Dhe vizitojnë Gjirokastrën si fillim. Ti nisesh? Unë nisem sot. Kemi edhe një grup tjetër në teren, duhet isha nisur, po duke e promovuar eventin, menduam që të niteshim pak më vonë. Pak më vonë. Mirë, ora 8:48, me gjitha ta unë përsëri si ata fëmi, duat të mësoj, mësoj diçka. Jem kurioze, po keni bërë një ftesë speciale, për shumë, djetë Gjirokastra identifikohet me shkrimtarin Ismail Kadare, a do tjetë prezent a i ndoshta në atën finalet e eventit? Neve presim gjatë natës. Kush do të jenë disa nga figurat që do të presim gjatë datës 1 dhe datës 2 disa personazhe që do ta frekuentojmë të politikës, të artit. Do ketë për shembull? Do ketë patjetër. Kemi shtuar dhe kemi çuar ftesa në të gjitha institucionet e mundshme. Tani fëmijët presim të jenë prezente në Gjirokastër. Nuk ju kanë kthyer përgjigje? Kemi disa aprovime, por ne i thuaj për shembull kush mund të jetë.
Prezent do kemi nga kabineti i qeverisë patjetër ministra, mm-hmm. që janë të aprovuar, duke qenë edhe pjesë edhe mbështetës të evenimentit. Pastaj personazhet e tjerë besoj se do janë prezent patjetër, por nuk kemi një aprovim. Mm-hmm. Artist, figura pa, intelektuale, domethënë përveç fit aktivitetit ka edhe një ekspozitë fotografie të drejtuar nga Zoti Shkreli. Zoti Lame është prezent në një nga konferencat, kështu që kemi njerëz tjerë. Çfarë do të përmbajë? Konferenca do flasim mbi arkitekturën, mbi historinë, mbi artin. Po ekspozita? Ekspozita është ekspozitë fotografie dhe do jetë prezent fotografi gjithko, për çfarë? Për Gjirokastër. Për Gjirokastër. Për Gjirokastër. Po, po. Mm-hmm. Janë disa imazhe të që ne kemi vendosur një ekspozitë fotografie. Dhe më e rëndësishme që harrova të përmendja është tuneli Gjirokastrës në Toksor, që do hapet për herë të parë. Do hapet tuneli në Toksor. Po, po. Është një sipërfaqe që mbulon pjesën më të madhe të Gjirokastrës në Tok. Mm-hmm. Është pastruar, është mirëmbajtur, është ndriçuar. Çfarë historie ka ky tunel? Këto tunele kanë qenë antibursamore në periudhën e luftës. Mm-hmm. Dhe janë mbyllur për një kohë të gjatë, nuk janë mirëmbajtur për kohë të gjatë dhe kanë qenë në totalisht në hije, domethënë. Ne kemi bashkëpunuar me Ministrinë e Kulturës dhe kemi tentuar ta ringjallim, ta hapim për këtë event dhe më pas ministrata ta ketë si pikë referimi sepse është shumë e bukur, është gjigant, është shumë i madh, është diçka që nëse kishim se dinim që e kishim. E kuptoj. Disa nga personat që do të marrin pjesë në konferencat janë personat që keni. Në konferencat po, seksionet shkencore, pra që do të organizojnë gjatë 3 ditëve, do të ligjërojnë profesorë që cilët janë edhe shumë të njohur të trashëgimisë kulturore, do të jetë zoti Artan Shkreli, arkitekt studios, publicist i arkitekturës shqiptare, do të jetë zoti Lame, Artan Lame, publicist, opinionist dhe koleksionist shqiptar, ai drejton Luizni. Tani, funksion të rëndësishëm. Do të jetë zonja Duka, Valentina Duka, profesore e historisë, pra historiane. Zoti Irakli Koçollar, historian dhe publicist. Do të jetë zoti Plum Xhufi, historian publicist. Zonja Edlira Çaushi, restauratore në Institutin e Monumenteve të Kulturës. Zoti Arben Xhoxha, botues studios i artit. Po e keni ftuar gjithë emrat. Shpend Beg, po. Janë dëftuar profesor pra Akademisë Arteve Tiran, Zef Paci, profesor pra Akademisë Arteve, Albert Kasi, drejtori drejtorisë rajonale të monumenteve, afër dita 11 etnografe. Po mirë, si do zhvillohet ky sesion, se mos është rutinë mërzitshë? Jo, për njerëzit që janë interesuar të mësojnë diçka mbi historinë dhe mbi artin, këto do jenë prezent nga ora 6 deri në orën 7 në shtëpitë e vjetra të Gjirokastrës. Ata thjesht referojnë? Po, referojnë, kanë imazhe, kanë. A flasin me fotografi? Po, patjetër. Nëse kanë organizuar ti, duhet të jetë diçka. Do jetë tillë që, domethënë, ato një orë që do jenë prezent ose dy në bazë të konferencës, të kenë mund si të njerëzit që do jenë prezent të shikojnë, të mësojnë, të njohin mbi historinë e Gjirokastrës. Sa shkon stafi juaj se kanë pushtyer një event, një event ka nevojë mbi 50 veta. Jeni 50 veta? Po, kemi marr, jemi shtuar për këtë event, kemi marrë si vullnetar një pjesë. Një pjesë? Po, po, një pjesë janë të rinit. Besoj kam pushtyer, e keni angazhuar të rinë. Besoj do të keni bluzat me tjetër kanë Trakofest ka logon e vet. Po ja, shojmë edhe një posterin, të lutem Fation për ta fiksuar edhe për ata cilët do shkojnë. Në momentin që shohin këtë poster, atëherë kuptoj që jemi në këtë event. Imazhi është Gjirokastra me elemente grafike dhe ajo. Po, ka realizuar këtë juve si? Po, studio. Personi që e ka bërë? Një duhet e dikush e ka hedhur këtë ide. Po, pa, një mendje e ndritur. Një mendje e ndritur, ne fjalë falenderojmë Brikenin për këtë imazh, ai e ka ideuar. Gjithsesi, ky imazh do jetë edhe në bluza, njerëzit që punojnë për agjencinë, po kanë edhe pjesën që shkruajnë staff, më janë të dukshëm, do jenë në pikat më të dukshme të Gjirokastrës për të informuar për çdo pikë pyetje, për çdo informacion që do ke nevojë. Kam përshtypjen besoj e keni bërë edhe fushatën mediatike, se shumë e rëndësishme që edhe mediat janë prezente për ta paraqitur këtë aktivitet. Besoj edhe Ora News do të jetë prezente. Patjetër, ne ndoshta departamenti i aktualitetit është i informuar, ëh, ose ndoshta ja po informohet në këto momente. Alma, unë të uroj shumë suksese ty dhe stafit pra të kësaj agjencie të rëndësishme që bën evente të tilla, siç është ky që mua po më pëlqen shumë, është festivali i trashëgimisë kulturore. Pra në Gjirokastër, nga data 31 korrik, 1-2 gush zhvillohet festivali i trashëgimisë kulturore që do të jetë, si themi, një ekspozë historike, arkeologjike, do të arkitekturore, etnografike, do të ketë kulinari, muzikë,
do të ketë artë, pra do të jetë një festë madhështore. Pra të gjithë në Gjirokastër, në datën 31, pra çelët në orën 7 mbrëmjes, kemi kohë, mbyllim të gjitha aktivitetet, makinat, ka dhe autobuza në dispozicion për ata që janë të interesuar, çmimet janë, si të themi, kemi qëndruar brenda normës. Çmimet, domethënë, do jenë të ulta, sepse është rënë dakord me agjencinë edhe me, si themi, me bashkinë. Ne mbajmë në tani. Në mënyrë të kështu që vërtet do shkoni, por nuk do t'ju bien në kohë pse. Do ketë çmime të arsyeshme, kështu që ja vlen. Ja vlen të gjithë në Gjirokastër në fundjavë. Patjetër. Alma, suksese. E mbyllim këtu për sot Mëngjes Ekspres. Mirupafshim. Thank you.